Më mërëma të ndërruar të leshikues, mirë se vini në log, në këtë program ku sonde kemi të ftuar Fatmir Xhanfajn. Zoti Xhanfaj, përshëndetje, mirë se erdhët në program. Përshëndetje, më mërëma, mirë se u gjeta. Ju nuk i keni shumë të shpeshta daljet kohët e fundit. Prandaj unë e vlerësoj pranin tuaj, duke qenë që fjala juaj gjithmonë ka një pesht specifike të saktuar që kam përshtypjen vjen për shkak një karriere tuaj politike shumë gjatë, që fillon qysh në vitet 90, kur kujtoj keni qenë ministër i rregullimit të territorit dhe turizmit, pas ministër i drejtësisë, dhe karriera juaj politike ka vazhduar deri në fund atë që ju keni e keni quajtur se ka shënuar karrierën tuaj politike reformën drejtësi. Kështu që ne do t'i prekim pothuajse të gjithë aktualitetin politik në vend dhe reformën drejtësi dhe unë vlerësoj që jemi bashkë. Unë kam marrë të përgjigjen pyetjeve tuaja dhe besoj që do të ishte mirë ato pyetje që kanë interes për publikun që na ndjek. Po kam përshtypjen që të paktën nga një intervistë e fundit që keni dhënë, e gjerë, keni përmendur shpesh fjalën betejë, kështu që unë mendoj se këto zgjedhje të 25 prillit janë një farë mënyrë edhe betejë Fatmir Xhafajt. Po çdo pas zgjedhje në vetvete janë një lloj betejë në luftën e gjatë politike e vetë të njeriu, vetë jeta e njeriu është një luftë dhe është betejë pas betejë. Ne do ta shohim. Kjo është në mënyrë pak më specifike se për çfarë është një lloj betejë që ka padyshim ka veçoritë veta. Ne do t'i prekim detaje, por do të me lehen tuaj do të duhet kaloj pak në një lidhje drejt për drejt me kolegun ton nga Durrësi Leonida Musaj, sepse pak më herët zoti Xhafaj, ndërkohë që ju vinit kemi pasur një ngjarje të shëmtuar, do të kemi ndoshta një koment tuaj dhe si ish ministër i brendshëm për këtë çështje, por dhe një figurë e rëndësishme Partisë Socialiste, sepse është raportuar që ka pasur një plagosje me armë në zyrën e Partisë Demokratike në Kavaj Leonida Musaj. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka qenë atje më herët. Çfarë mund të na raportosh më shumë për këtë ngjarje që vjen të tensionon krejt papritur situatën politike kur jemi më pak se një javë nga dita e zgjedhjeve? Hendri, mirëmbrëma. Pra, një ngjarje kriminale është regjistruar pas ditën e sotme në qytetin e Kavajës, ku rreth orës së 19:00 pranë shtabit numër 4 elektoral të Partisë Demokratike dhe konkretisht në vendin ku ndodhem aktualisht, ka ndodhur kjo ngjarje rënd ku mbeti i plagosur një person 27 vjeç i identifikuar si Bled Okshtuni, i cili është sekretari i Partisë Demokratike për qytetin e Kavajës, ndërsa autori është identifikuar si shtetasi ndriçim Januzi. Ngjarja fillimisht është raportuar se ka ndodhur pikërisht në trotuarin ku ndodhem aktualisht dhe më pas ka përcikluar në ambjetet e brendshme të shtabit elektoral. Sipas burimeve nga policia e Kavajës, ka qenë pikërisht Januzi i cili ka nxjerr armën e zjarrit dhe ka qelluar në drejtim të Okshtunit duke lënë të plagosur në vend. I plagosur ka marrë një plumë në këmbë, ndodhet në spitalin rajonal të Durrësit, jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë që policia ka nisur hetime për këtë ngjarje të rëndë, është një ngjarje vërtet delikate dhe nuk mund të dalësh në përfundime të menjëhershme, për vetë faktin se kjo ngjarje ka marrë tashmë dhe ngjyra politike, për vetë faktin se ka ndodhur pikërisht në ambientet e shtabit elektoral numër 4 këtu në qytetin e Kavajës, prandaj dhe policia është... Kam, nuk e di e kemi Leonidën akoma, sepse... Informacionit. Zërat e tjerë? Regjia, okay. Në qoftë se Leonida ka mbaruar raportimin, atëherë ju lutem, a mund të jemi pak deklaratën që zoti Basha bëri pak çast më parë, ndërkohë që është njoftuar që dhe presidenti Ilir Meta do shkojë drejt Kavajës, të shohim po ndjekim pak deklaratën e zotit Basha pak më herët. Sonte Kavaja është përballur me një ngjarje të rëndë. Një atentat kundër Partisë Demokratike, kundër Aleancës për Ndryshim, nga një kryeministër që e di se të dielën ai humb, Kavaja fiton dhe Shqipëria fiton. Një njeri i cili ka humbur çdo lloj kufiri njerëzor dhe që sot hesht, ndërkohë që njerëzit e tij me dhunën dhe aktet e atentatit jo thjesht në një aktivistit tonit, por ndaj demokracis, tregojnë se këti regjimi i ka ardhur fundi. Kërkojnë të friksojnë
Kavajën. Kërkojnë të friksojnë Partinë Demokratike, Koalicionin për Ndryshim dhe Shqiptarët, kërkojnë në mbyllin gojën. Nuk ne kanë mbyllur gojën kur, nuk i kemi frik, do të marrin përgjigjen e merituar me vot të djelen nga Kavaja dhe në Shqipëria. Letja japim përgjigjen këti akti burracak, këti atentatin dhe demokracisë, të gjithë masivisht ditën e diel në kutit e votimit. Mirë, rikthehemi, zoti Xhafaj, nëse dëshironi të bëni një koment edhe si një figurë e Partisë Socialiste në garë, edhe si ish ministri i Brendshëm, nëse dëshironi. Ja, koment që mund ta bësh çdo njeri, çdo qytetar në këtë vend, e për më tepër një politikan apo edhe qoftë në cilësinë ish ministrit të Brendshëm siç e theksuat ju, duhet ta bëj një koment që dhe komenti im i parë është i uroj shërim të shpejt të plagosurit. Gjë pozitive që fakti që nuk ka rrezik për jetën, natyrisht nuk është një gjë pozitive përkundrazi, që ka ndodhur brenda një ambienti më sa kuptova ose s'pakun si u raportua nga gazetari juaj në mjediset e një zyre elektorale, por është çdo koment politik mbi të inzituar, është i panevojshëm, është i dëmshëm. Ne jemi një shtet i së drejtës, një shtet ku institucionet kanë përgjegjësitë e tyre, le t'i lëmë ato, të bëjnë detyrën, të japin verdiktin, por më tepër që kemi edhe të identifikuar, siç lexojnë në titrat tuaj, edhe autorin e kësaj ngjarje dhe që është e bën më të lehtë për politikën dhe për organet e drejtësisë për të kuptuar motivet e kësa njarje është kriminale, natyrën e saj, e tje, para se... Një, por, ty ndërprez vetëm një sekundë, falni. Do më thënë, pavarësisht motiveve të autorit, fakti që kryetari Basha, nësa për dëgjuar, në cilëson njarën si një atentat ndaj demokracisë, a nuk njarëja tensionon situatën politike? Atëre janë dy gjërat të ndryshme. Është njarën në vërdete edhe komendet e zotit kryetarit aktualit Partisë Demokratike, zotit Basha. Janë dy gjëra të ndryshme. Atëre po ju pyes drejt për drejt, si mund ta impaktoj fushatën në këto ditë që kemi ngjarje të ndryshme? Ajo që unë mendoj është që zoti Basha dhe kushdo tjetër në ngjarje të kësaj natyre, të duhet t'ia lënë fjalën, përgjegjësinë për të shprehur pikë së pari organeve të policisë dhe në mënyrë veçantë atyre të drejtësisë, prokurorisë dhe gjykatës. Mund t'ju mbas pikë juve, sa ta gjej drejtësia e kurse policia, ju humbet pikë juve si Parti Socialiste? Absolutisht s'ka lidhje kjo me Partinë Socialiste. Një ngjarje kriminale ka pasur, ka dhe do të ketë për nga motive nga më të ndryshmet, dhe ne nuk kemi dashur dhe nuk kemi nuk i kemi lidhur me Partinë Demokratike, ku nuk kanë qenë situata politike në vend, ai tensionon natyrisht për te... natyrisht për mua mendoj që situata politike në ngjarje të tilla e cilësojnë deklarata të këtij lloji, deklarata emocionale dhe jo shumë të përgjeshme politikisht, si kjo e kryetarit Partisë Demokratike apo ashtu si kur kam parë dhe deklarime të tjera të kësaj natyre që më shumë se sa të qetësojnë gjërat, më shumë se sa të japin autoritetin e nevojshëm ligjit dhe respektimit të tij, hedhin benzin zjarrit për të ngritur konfliktin politik në vend. Nëse kjo i shërben Partisë Demokratike për të marrë më shumë pikë, kështë është tjetër. Po juve nuk ju humbet pikë, nuk ju bën të humbisni pikë. Unë besoj që shpesh qytetarët janë shumë herë më të përgjeshëm dhe shumë herë më të arsyeshëm se sa një pjesë e politikanëve që nuk lënë rast pa e përdorur për të shpikur arsye apo armiq politik. E dini pse ju pyet zoti Xhafaj, sepse jo më larg sa sot kemi pasur një vizitë për një grupi ambasadorësh kryesuar nga ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin tonë, zoti Ligje Soreka në Elbasan, i cili mendohet ishte një nga qarqet problematik për shkak të disa përplasjeve që pati në fillim dhe për fat mirë
jo më publikisht, paktën se tensioni ndoshta është i pranishëm në bazë, dhe një nga thirrjet që ishte mospërdorimi i gjuhës së ulët. Kështu që unë doja të pyesja në nuk besoj se zoti Soreka ka pas parasysh që zoti Basha do dilte mbas dite që ta acaronte situatën politike dhe pastaj siç shoh aty do të vëmë me urgjencë edhe presidenti i Republikës. Seç presidenti nuk është as polic i as prokurori Kavajës. Presidenti është figura më e lartë e shtetit. Ne duhet është ai që flet i fundit në raste të tilla. Pyetja e parë që kisha për ju ka të bënte me fushatën, pra jemi në kandall dhe normalisht jo. Jo, un po vazhdoj sepse jemi në pikën logjike. Okay. Pra, logjika e pyetjes që kisha për ju, me cilën do filloja bisedën është si po shkon fushata dhe ku po përqendroheni ju. Por me që aktualiteti na kapi, na zuri, normal. Ne jemi në një logjik. Pra, tek përdorimi i gjuhës sure, tek tensionimi që ndihet nëse ju e ndjeni ju Fatmir Xhafa e vetë personalisht në fushatën që bëni me njerëzit tuaj. Sepse kam përshtypjen dhe kjo është e fundit përshtypje e imja dhe pasaj se jeni ju për dhënë përshtypje tuaj edhe unë të mijat, kryeministri është ndoshta një nga ata që përdor më shumë gjuhë të ulët edhe tek stigmatizimi që i bën kundërshtarëve politik. Për cilën ai thotë është satir, por që militanti në bazë nuk e percepton gjithmonë si satir. Që mendoj që ju e thatë ishte një lloj përgjigje kjo që sapo opinioni është për ju. Është edhe unë kështu mendoj që nuk duhet të ngatrojmë retorikën e përditshme politike, satirën e përdorur nga kryeministri apo nga kundërshtarët e tij për kryeministrin me epitetet fyese, baltën, shpifjet apo me një gjuhë të ashpër, dhune të ashpër, që shpesher mund të bëjë të kundërtën, të inspiroj dhunë dhe konflikt politik. Ajo që konstatoj deri tash, përtej kësaj gjuhe, kësaj retorike politike të përdorur kryesisht në nivelet e larta, përgjithsisht në territor, nuk e shoh këtë lloj konfliktualiteti të ndezur politik tek qytetarët dhe tek grupet politike. Dhe kjo është një gjë pozitive. Uroj edhe shpresoj dhe dëshiroj të shpresoj shumë që kjo gjë do të vazhdoj deri në 25 prit dhe mbas 25 pritit dhe besoj që mund të jetë kështu sepse qytetarët në këtë vend janë pjekur edhe kanë gjithë përgjeshmërinë tashmë për të kuptuar që kjo nuk është një betejë midis armiqve, por është një betejë kundërshtarësh, betejë alternativash, ofertash politike dhe zgjidhjes politike dhe në fund fundit ata sa më pak tension të ketë, sa më pak konfliktualitet të ketë, aq më mirë dhe aq më të qetë do të jenë për të shkuar, për të votuar dhe për të reflektuar mbi ofertat politike, mbi zgjidhjet politike dhe për më tepër që në këtë rast kanë një përgjegjësi të dyfish qytetarët në vend, sepse do të votojnë nga njëra anë për forcat politike dhe nga ana tjetër brenda forcave politike do të zgjedhin një prej kandidatëve të listës, kandidatin më të preferuar prej tyre. Dhe që do të thotë që është më shumë angazhim, më shumë përgjegjësi nga ana tyre, por gjë që jep votës së qytetarit një vlerë të dyfisht, por dhe një përgjegjësi të dyfisht. Ajo që do duhet të bëjmë ne, politikanët, politika në përgjegjësi dhe në mënyrë veçan leadership politike, është që t'i lëmë të qetë njerëzit, të reflektojnë dhe të vendosin me përgjegjësi, sepse ata nuk vendosin për fatin ton, dhe këtë duhet ta them. Dhe njerëzit duhet ta kenë të qartë, sepse atje mund të shkojnë një për 4 sekonda, ose për 4 minuta të vendosin dy kryqe, por në fakt ata do të vendosin për 4 vjet të jetës së tyre. Okej. Okay. Shoh keni një spil shumë interesante këtu, nëse në një moment regjia do të mund ta fokusonte, keni numrin 23. Është numri juaj në listën e Partisë Socialiste si kandidat i Partisë Socialiste në listën e Tiranës. Do ta prek te qarku të Tiranës. Se duhet ta sqaroj që ky është votim në bazë qarku dhe ne votohemi në të gjithë qarkun. Votohemi në Kavaj, në Rogozhin, në Vor, në Kamz, në Paskuqan, në fshatrat e Tiranës, në gjithë njësitë e Tiranës. Do ta shohim jo më sipërpara. Do ta shohim në detaj. Kjo pozitive është. Mbetemi tek fushata juaj personale. Juve kush ju cakton agjendën? Sepse kjo lloj fushate ju e përmendët, përveç numrit për partin, për forcën politike, ose në rastin e Partisë Demokratike Aleancës, me dyshim numrin e koalicionit, është numri individual. Pyet, kështu që ka një lloj kompeticioni brenda llojit. Pyetje shumë e drejtë.
shumë e drejtuar, kishim bërë një të pyetje shumë interesant. Po, nëse do më lejoni do të duhet në pak sekonda se pak minuta duhet ju organizoj duhet ju ti shpjegoj vetëm një gjë teleshikuesve. Argumenti publik deri për ta vendosur në kontekst. Argumenti publik i përdorur deri sot është që Partia Socialiste dhe po ju akuzoj juve të përsërisni ato që keni thënë, është që ka vënë disa nga senatorët e saj në vijën e zjarrit, ju jeni poshtë vijës së zjarrit, rezultatit më optimal që mendon vetë Partia Socialiste. Për të maksimizuar votën dhe përpjeket. Mirë po, sa më largë vijë së zjarit, presupozohet që njerëzit jenë më pak të angazhuar, ndërkohë që ju, vetë, personalisht, nuk jeni pak i angazhuar nga sa më rezulton. Pra ne dhe pyeta se kush ju organizon agendën e fushatës. Pari njerë duhet të sqaroj që njerëzit nuk i masin, nuk i konsiderojnë kandidatët si numra. Numrat janë thjesht simbolika për të treguar pozicionin në listë X-it apo Y-lonit raditën e kandidatëve, por njerëzit shohin mbrapa tyre individ konkret, vlerat e tyre, dhe ata tashmë, mbas 30 vjetësh demokraci, janë në gjendje të kuptojnë dhe të reflektojnë mbi atë çfarë përfaqëson se cili prej këtyre individëve që janë mbas këtyre numrave. Dhe unë besoj shumë tek arsyeja e qytetarëve në këtë vend, tek logjika e tyre, tek përgjegjësia e tyre për të dhënë preferencën e tyre për njerëzit që ata preferojnë për njerëzit që ata duan të kenë si përfaqësues të tyre në kuvendin e Shqipërisë. Kam një veçori sepse si gjithë kolegët e tjerë, një pjesë e kolegëve të listës, edhe unë kam një zonë. Zona që kam unë fakt është një zonë e vogël, që nuk i përmbush plotësisht numrat e nevojshme, edhe nëse do të marrësh plotësisht, do të barazohet vota e partisë me votën e kandidatit për të thyer atë që quhet hersi. Kështu që rrjedhimisht kam gjithë të drejtën. Kam gjithë të drejtën në njësinë 10 në Tiranë, që është njësia në qendër të Tiranës, dhe që kam gjithë të drejtën dhe një drejtë që buron e pëspari nga ligji vetë, duke qënë se cili kjo listë votohet në të gjithë qarkun e Tiranës, pra unë, numër 23, mund të votohet nga çdo zgjedhës i qarku Tiranës, pra çdo zgjedhë, në Vorë, në Rogozhin, në Kavaj, në Rogozhin, në Vorë, në Kamz, në Paskuqan, në gjithë fshatet e Tiranës, dhe në të 11 njësi dhe 3 lagjet e Tiranës, mund të votohet numër 23. Kjo është një drejtë që ta jep sistemi, vetë sistemi ofron të gjë. Por ndarja e punëve brenda ka një ndarje të punëve, po për shkak të kësaj veçorie, mua më është dhënë mundësia dhe detyrimisht se s'ka si të ishte ndryshe, që mund të zhvilloj fushat brenda në të gjithë territorin e qarkut Tiranës, brenda një kuadri etik pa përdorur strukturat e partisë në zonat e tjera. Dhe unë këtë gjë e kam bërë i kam qëndruar me shumë korrektes. Sepse pati një tërheqje veshi nga dyja partitë, nga dy kryetarët e dy partive për të mos bërë luftë brenda llojit. Nuk besoj se në rastin tonë ishte një gjë e tillë, po nëse nisur nga ky fakt, jam i kondicionuar ta zhvilloj në dy plane. Pra në territorin që jam përgjegjës për të maksimizuar votën e Partisë Socialiste, për të marrë një numër sa më të madh votash për të siguruar një fitore me diferencë thellë me kundërshtarin në atë territor, dhe inkosisht për punuar për të marrë sa më shumë vota për numrin 23 për kandidaturën time si kandidat i partisë. Keni... Në gjë që kam bërë, dhe që kam qëndruar shumë korrekte, i kam ndarë të dy pjesë. Nuk i kam bashkuar. Pra, i kam qëndruar korrekt këti kodi etik brenda partisë, dhe strukturat e partisë i kam angazhuar plotësisht në funksion të rezultatit të Partisë Socialiste në atë pjesë të territorit. Kurse një skuadër tjetër, një ekip tjetër, që punon pranë me në një zyrë tjetër të posaçme, punon e fokusuar vetëm tek votat plus, votat e nevojshme për siguruar mbështetje sa më të gjerë të kandidaturësime në të gjithë territorin e qarkut të Tiranës. Kështu që agjenda ime është e fokusuar në këto dy komponente, dhe unë arrita harmonizoj kohën në të dy këto rafshe, një kohë që nuk është lehtë, sepse edhe koha është shumë e shkurtër, ditët sa vinë edhe ngushtohen, edhe 5-6 ditë janë,
dhe më bie që natyrisht si u ka ndikuar pandemia në gjithë orët pa gjumë sepse më duhet të filloj 7:30 8 mëngjesit dhe të mbaroj në orën 12 1 të pasmesnatë shpesh herë qillon që të zëri gjumi edhe mbi laptop. Suksesi ka koston e vet. Absolutisht. Aq më shumë. Atë është një gjë e zakonshme kjo, angazhimi, impenjimi dhe për më tepër kjo në rastin tim kjo është e dyfisht. E dyfisht. A si u kanë sepse një kolegu tjetër, një koleg tjetër që e ka shumë të lehtë se unë kur ka një territor të caktuar dhe ka një numër caktuar zgjedhësit që mund të ta ruaj të japi atij siguri për mandatin e tij. Pandemia ju ka ndikuar në pak në çfarë mënyrë? Ju dhe krejt fushatën e partisë, sepse kam bënë në një kuptim, kam qenë me fat, sepse mua personalisht, po edhe ekipin që kam, na qelloi që ta kalonim shumë herët në kohë, që në muaj nëndor, patëm një kapje ose si më thënë një infektim të njëkohshëm të gjithëve në muaj nëndor, disa e kaluan me pak vështirësi, po përgjithsisht e kaluam për bukuri. Dhe kjo ju shliroi në një farë mënyrë nga sigurisht të gjithë edhe mjedisin ku punojmë, por natyrisht është kufizuese, e duhet pranuar, është kufizuese sepse nuk lejon mundësin që ti të mund të organizosh evente, takime në numra të mëdhenj. Kam parë që pikërisht numrat e mëdhenj për cilat zoti Basha u akuzua nga kryeministri në fillim si një bombë epidemiologjike që do të përhapte virusin, e patë që pritë se, dhe me thëmë, në perceptimin publik, pavarësisht se kjo është një situatë pazakonte, një lloj fushate pazakonte, nuk ta mbaroj, ju keni filluar tani të bëni nëpër fusha të mëdha, nëpër stadiume, dhe ti hapni pra për të treguar masivitet, keni dalë nga ato takimet me 10 persona, sepse, pra po e kërkoni dhe ju masivitetin, apo jo? Nuk është çështje masiviteti, sepse e para njëri janë dy të pakrasushme, ajo që bën zoti Basha frymë dhe gojë më gojë, me radhët ngjeshur në për ato takimet e improvizuar, ta është të quajtur të improvizuara, janë fatale dhe të regojnë munges pa përgjithshmërie nga i kryetar partijës si zoti Basha. Po është totalisht munges pa përgjithshmërie. Nuk do të bëja kur një gjithë të tilë për të vrarë me dorën time njerëzit, e partisë time. Edhe sepse e thënë në mënyrë simbolika, ajo është ti vrasësh ti infektosh me duart e tua. Kjo është shumë e rëndë. Ajo që bëjmë, dhe po të shohësh me kujdes, eventet e mëdha, si kjo që ka bërë sot mos gaboj ishte kryeministri apo dije për dije, janë në sipërfaqe të mëdha dhe me distancë nga njëri tjetri. Me marrëveshje fjalë. Po, pianisti kur bie për të ruajtur ritmin ka të metronomin, se përndryshe pastaj fillon dhe bën shumë fantazi. Metronomi mbyni përbashkët, unë kam në dorë, e shoh her pas here, ju e keni përballë. A shohim orën në mënyrë që të jemi pak më, sepse kam shumë pyetje. Shikoni, e keni sipër te kamera atë orën e bardhë. Atëre pra, s'është me jo, e kam fjalën përgjigje pak më shkurtër sepse meraku që ju kishit në fillim thatë, a mund të rim bash një orë gjysmë? Dhe unë thash, ne mund të rim. Ajo çfarë zoti Basha është mungesë e plot përgjegjshmërie e një drejtuesi politik. Që ta mbyllim çështën e pandemisë, edhe të se si impakton pandemia fushatën. Shifrat më të fundit e zhvlerësojnë këtë pohim, që ose nuk japin kredi për të shprehur ndryshe, pohimit që takimet e zotit Basha do shtonin epidemisë, sepse shifrat kanë rënë duke ulur. Dhe kemi 3 javë të paktën që fushata zyrtarisht ka filluar, koha e inkubimit është diku 4-5 ditë, pra do kishim një pik epidemie nëse vërtet do të kishim përhapje të virusit. Kjo është e para. Dhe kjo bie. Megjithatë, dhe sikur të pranojmë logjikën tuaj, tek e fundit juve interes keni, sepse ata që do të infektohen, i bjet janë demokrat, dhe ditën e zgjedhjeve nuk do duhet votojnë, se po infektuan. Ja, shumë cinike. Cinike është. Ta mendoj, dhe nuk është natyrën time, sepse ata para se të jenë votus të demokratve apo militant demokrat janë qytetarë të këtij vendi. Dhe unë nuk drejtoresha në raport me shëndetin nuk i ndaj në militant të PD-s dhe militant drejtoresha e institutit të shëndetit apo votus të PD-s. Sot zonja Albana Fiso, një doktore e shëndëruar, po tha që kush infektohet, tha nuk do duhet të dalë të votojë atë ditë, sepse nuk do duhet të dalë si infektuar, kështu që kjo ishte, le themi, spuntoja për t'ju bërë pyetjen që ju duk cinike, por ju bëj një pyetje tjetër më pak cinike. Faktin që Komiteti Teknik i Ekspertëve sot ka vendosur
që çdo emigrant që do të vijë nga nesër e tutje nga Greqia dhe Maqedonia e Veriut, po kjo ne dim qartë asaj shënjestron më shumë Greqinë e Veriut, do duhet karantinohet për 2 javë. Pra, edhe emigrantët nuk marrin pjesë në votim. Keni ju frikë si Parti Socialiste nga emigrantët? A janë emigrantët by default, pra pro ndryshimit? Jemi sinqer, gjë e parë që kur e dëgjova këtë gjë, më erdhi që në mendje më erdhi ideja që ky është një dëm që i bëhet na bëhet ne si Parti Socialiste. Se emigrantët janë më shumë pro jush, ata që vinë nga Greqia? Po, po. Po e ka po pse jo për jush dhe jo po pro PBDN-s për shkakun, Parti Bashkimit të Veriut, Vanjel Dulës. Ne kemi kishna lans me Salim me Dakor. Ne kemi përmbysur ka PBDN tash? PBDN ka logo, është Vanjel Dulja, është partia është. Logo s'kam parë të PBDN. Nëse keni parë, ju duhet të ma tregoni, ma nxirrni. Tani logo nuk ka, logo nuk ka, ka emër. Ka emër. As emër, jo ka numër. Nëse numër, nëse numri që simbolizon në rastin konkret zotin Dule është përfaqësuesi i gjithë emigrantëve që janë në Greqi. Kjo është në vlerësimin tuaj, në vlerësimin tim nuk është shoh. Domethënë emigrantët janë të njëjtë. Ne kemi përmbysur rezultate me praninë e emigrantëve në zgjedhjet e mëparshme. Kjo është e vërtetë. Por unë besoj që keni besoj në pushtet. Unë besoj në vendimin e komitetit të ekspertëve, ashtu siç kanë besuar në çdo vendimarrje tjetër tyre. Në fund fundit shikoj. Ata janë ekspertë të fushës. Si që jam unë i fushë, saktuar, kolegët e minë i fushë tjetër, ashtu janë dhe në atë fushë, ne do duhet t'i respektojmë. Dhe besoj që nuk në ka dalë keq duke i respektuar. Se do më pjusësh mua, personalisht, do t'isha shumë i ashpër me masat shtërnguse. Sepse më shumë se sa një rezultat zgjedhor, apo më shumë se sa një shfaqje elektorale, më interesojnë. Po votat e emigrantëve ishte premtimi pambajtur. Më interesojnë jetë të njerëzve. I jo për fajin ton votat e emigrantëve, po edhe për mënyrën se si e menaxhoi këtë proces vetë Partia Demokratike. Atëherë, cili është elektorati, se kjo na çon pyetjen tjetër logjike, cili është elektorati që synoni në këto zgjedhje? Të ruani 2017-ën, të merrni nga elektorati ideologjik i njëjt, por kundërshtar, që është Lëvizja Socialiste për Integrim, apo të merrni dhe të pavendosurit që janë elektorati gri? Po flas për spari, unë besoj që për Tiranën po deshet edhe në shkallë kombëtare, si do të shkruajmë. Unë besoj që Partia Socialiste do ta ruaj rezultatin e 2017-s dhe do ta kaloj. Ne kam arsye ta mendoj këtë. Atëherë nga do merrni? Dakor, nga do merrni? Duke parë atë çfarë po ndodh në territor. Spari do të ruajmë votuesit tan. E dyta do të marrë një pjesë të mirë të votuesve të zhgënjur të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Dhe faktet kanë treguar që një pjesë e tyre, edhe këtu në Tiranë, kanë kaluar, edhe strukturat tëra kanë kaluar me Partinë Socialiste. Sepse edhe shkëputit e tyre kanë qenë në periudha kur Lëvizja Socialiste për Integrim ka qenë në bashkëqeverisje me ne. Ashtu si kundër pritjes së vërtetës, një pjesë të këtij elektorati e përfiton drejt për së drejti edhe partia demokratike. Dhe ne synojmë të zgjerojmë nga radhët nga elektorati gri në mënyrë veçantë, të cilët do duhet të gjykojnë mbi këto 8 vjet të Partisë Socialiste dhe duke gjykuar dhe alternativat që janë sot në konkurim nga njëra dhe nga ana tjetër. Besoj që ashtu siç edhe ka ndodhur për shkakun edhe në territorin ku unë ushtroj, ku kryesisht që kam nën përgjithësi, edhe që një pjesë e mirë e votuesve të Partisë Demokratike kanë kaluar si votues tan. Kam vetëm një deklaratë për çështjen e parë që ne prekëm të kryeministrit, i cili në Twitter ka shkruar: plagosja e Kavajës e patolerueshme, autori duhet çuar në pranga sa më shpejt, gjë që sikurse e pande nga raportimi i kolegut ton Leonida Musaj ka ndodhur. Politizimi i kësaj ngjarje është po aq i keq sa vetë ngjarja. Lulzim Basha duhet bashkohet me mua për të mbështetur drejtsin, pa nxitur tensionin, ndërsa Ilir Meta duhet ta ndalë fushatën idioteske të tensionimit, fundit citimit asaj që thotë Edi Rama në Twitter. Mirë, ky ishte zhvillimi më i fundit për sa i takon kësaj çështje. Atëherë, juve do merrni elektorat LSI-s, PD-ja do marrë elektorat LSI-s, LSI-ja do dalë e humbura më madhe gjithë. Jo, ne marrim shumë edhe nga elektorati gri i 2017-s. Pse duhet Partia Socialiste një mandat tjetër? E thjesht fare.
thjesht fare. Nuk i duhet Partisë Socialiste, po unë mendoj që i duhet Shqipërisë, i duhet vendit. Dhe për të kam bindje. Okay. Kam bindje sepse Partia Socialiste është në gen, por dhe ka dëshmuar në këto 8 vite një kurs të fort, një shpirt të fort reformator, duke nërmarë një sër reforma të rëndësishme, bazike, shtetë formuese, ndër cilat pa dyshim reforma kryesore është reforma në drejtësi, po dhe një sër fushash të tjera të rëndësishme. Dhe Partia Socialiste ka përgjegjësinë për t'i quar deri në fund dhe ky mandat është i nevojshëm për ta mbyllur këtë cikël reformash të nisura, por besoj unë, ky është dhe mandati që je fund periudhës së tranzicionit në Shqipëri dhe hapje se një faqe të re të demokracisë dhe shtetit së drejtës në Shqipëri. Megjithatë, por besoj fort edhe sepse padyshim edhe duke i krahasuar ofertat politike që janë sot, ajo çfarë përfaqëson Partia Socialiste dhe ajo çfarë përfaqëson Partia Demokratike, që është partia kryesore opozitare që pretendon të vinë në pushtet. Mirë, me që jemi këtu, pyetje, cili është armiku më i madh i juaj në këto zgjedhje? Armiku i Partisë Socialiste kanë fjalën. Pra, që unë do të konsumi ideja që ka një konstante historike, dy mandate dhe mbas dy mandateve ka rotacion. Preferoj ta kurs, do të ta kursej në këto përdorim një eufemizëm për të donin. Cila është mangësia më e madhe juaja në këtë zgjedhje ose risku më i madh për ju në këtë zgjedhje? Përdora një eufemizëm armik në kuptimin jo luftarak, ë? Po ka dy gjëra që mendoj që janë padyshim ka siç ka një lloj konsumi, ka edhe një lloj vlerësimi për çfarë kemi bër. Kështu që janë të dyja bashkë. Cili është avantazhi më i madh? Nga ana tjetër, në një farë mënyre do të mendoja është edhe një lloj euforie që kanë shpeshherë në disa raste strukturat tona apo një qytetarë shpeshherë duke menduar që këta e kanë marrë, sondazhet e tregojnë që këta janë fitus, edhe më mirë s'po shkoj. Pastaj ndër pak për sondazhin. Edhe më mirë, s'ka rësi, është fryma ajo. Është fryma që është e përditë dhe mund të ketë individ zgjedhës që mund të mendojë që meqense që përmendet strukturat, meqense nuk po shkoj. Pandemia është gjithashtu, por kjo është e përbashkët dhe për ne për ata. Domethënë njerëzit mund të frenohen për të dalë për të votuar. Mund të frenohen, padyshim. Fakti që qeveria dhe sipas grup moshave ka vaksinuar 60 vjeç e lart, për ata që janë presupozohet pensionistë. Drejtë e mori, çfarë do vaksinonte? Do vaksinonte 18 vjeçar tash? Është legjitime kjo gjë? Jo, dakord, nuk po them. Po ka vaksinuar edhe gazetar, po ka vaksinuar edhe mësues dhe pedagog. Na disfavorizon, sepse ata që kanë për ne, a më pyete për ne? Po për ju, pyetësh demokratët që mblidhen ashtu grush bashkuar rreth kryetarit, ata mos e kanë avantazh. Ne kemi, ne kemi. Jo, duke të hequr Ne qëruemi që të mos na zëri pandemia më shumë, edhe që të mos na kapi Covidi më shumë, dhe që i ruajmë qytetarët, e kemi një disavantazh. Ata që janë grush bashkuar rreth liderit të tyre të madh Lulzim Basha, liderit në Thonjza, për mua, në vlerësimin tim, pa dyshim mund mos e kenë këtë problem, po duhet i pyesni ata. Cili është avantazhi i kundërshtarit? Forca elektorale, kalkulimi i PDLSI që gjithsesi mund të çojë një maksimizim të votave. E kam të vështirë t'ju jap atyre një avantazh në këto zgjedhje. Dizavantazhi juaj, dizavantazhi juaj, është avantazh për ta, është logjikisht po, është logjike kjo. Unë nuk shoh ndonjë avantazh të kundërshtarëve tanë në këtë zgjedhje. Për fat të keq, këto janë zgjedhjet më të dobta që kam parë ndonjëherë të organizimit të Partisë të Demokratike në territor. Ju kundërshtoj vetëm për një detaj. Ju më përmendët strukturat tua dhe furizmin e tyre. Unë pata rast të mërkurën e kaluar të bëja një reportazh, një intervistë me zotin Basha dhe mundesh të prisja pak në oborin e selisë Partisë Demokratike dhe e kam thënë dhe njëherë tjetër po të njëjtën kur u transmetua publikisht, po të rish në selitë e partive, të kap një lloj kështu ndjenje dhe thua këta e kanë të marrë. Kështu që nëse ju mendoni se un po vi nga selia e Partisë Socialiste, nëse ju rini me strukturat tua e rini, pra nëse rini dhe karikoni me njëri tjetrin. Jo, un dal në territor. Atëherë një ko njerëz në territor, lëviz në territor. Shumë bukur, më dolet në shteg. A kanë pak kënaqësi tuajt, kur them tuajt, simpatizantët, do të thëjmë shqiptar partisë nga ju? Po padyshim që po. Nga se? Po kanë 8 vjet, ne jemi në pushtet,
Jo vetëm socialistët, edhe demokratët. Po flasim, më takojnë, më flasim për tuaj se ta qëdoruajmë tanët dhe do ta shtojmë. Më takojnë edhe demokratë kur lëviz, se nuk takon vetëm socialistë rrugëve të kur lëviz. Dakord, po shiko. Në rrugët e Tiranës. Gota, përpara se futeshim në studio ishte bosh. Tani nga këndvështrimi mund ta shohësh gjysmën bosh ose gjysmën plot. Kjo është edhe ideja. Unë shoh ai sa është. Kam 1/3 në godës të mbushur. Okay. Juve nëse pastaj dëshoni ta zmadhoni volumin e ujit që kam në godës, këndvështrimi juaj. Unë shikoj fiksa ashtu, diçka mbi 1/3. Kjo ka të bëjë kam përshtypjen me këndvështrimin. Pra, nëse do të bëni demokratë, demokratët janë totalisht këndvështrimi realist, këndvështrimi realist, nëse unë do ta shikoja me syrin e dikujt tjetër, patjetër, unë shikoj me sytë e mi dhe bëj analizën time. Ju e shikoni me sy e oborrit të Partisë Demokratike, në këtë rast keni përdorur ato edhe e shikoni gabim. Do të thonë ata që kanë pakënaqësi ndaj jush, përsëri do vinë votojnë për ju. Po unë besoj që pakënaqësitë e vogla nuk i pengojnë njerëzit, shohin gjën e madhe. Pra, është e vërtetë që ata mund të kenë një pakënaqësi për një rrugë, mund të kenë pakënaqësi që lidhen me shërbime të caktuara, dhe që është normale, ky është një shtet ideal, kjo nuk është një ekonomi e konsoliduar, ky nuk është një vend që ka zgjidhur probleme sociale, patjetër do të ketë probleme. Por njerëzit tek ne shohin ende shpresën, besimin se mund të zgjidhin ato dhe mund të bëjnë shumë gjëra më mirë se ç'janë bërë deri tani. A jeni ju socialistët ose majtët më unitar se sa të djathtët? Si? Më unitar, më të bashkuar rreth, më të disiplinuar po doni. Pra pavarësisht këtyre pakënaqësive të vogla, të menaxhimit territorial, mos marrësh pakënaqësi komunitare. Nëse ju e mendoni këtë, unë jam shumë i lumtur. Dhe kjo është vlerë që ne jemi një parti organizuar. Okej. Dhe jemi parti organizuar. Rasti juaj personal, për cilin do flasim, tregon që jeni unitar me njëri tjetrin. Pra, do më thënë, juve jeni grush bashkuar rreth partisë. Ndryshe nga djathët që i lem pakënaqësit në njerë dhe të reflektohen si që ishin zhjetë e 2017-ës. Por pyetja e fundit që kam të lidhe me se sa më të dëmtojnë ju, ka të bëjt me patronazhistët. Ju dëmton kjo juve? Por se në dëmton e kjo? Ju jeni jurist, keni qenë kryetari i Komisionit Parlamentar të Ligjeve. Më fal, nëse në publikun e gjerë, krijohet përshtypja që ju keni futur duart në të dhënë, jo ju personalisht. Jo, më po ju them vetë, unë nuk kam nevojë, i ai si tha e përgjithshmja jam unë këtu. Okej. Unë jam deputet i Partisë Demokratike në territor, i Partisë Socialiste në një territor të caktuar. Ka struktura partie dhe ka dhe struktura elektorale. Dhe kjo është një përvojë ndërkombëtare, nuk kemi shpikur ne, e kemi huazuar me koordinator elektoral, me patronazhista, me të gjithë, që ne i quajmë në këtë mënyrë, ka vende tjera që i quajmë po kështu, nuk e di si i quajnë te Partia Demokratike, nuk e di si i quajnë te Lëvizja Socialiste për Integrim, se s'më ka interesuar të mësoj se si i quajnë ata. Nëse si kanë, është një dobësi për ta. Ne kemi një strukturë të mirëfillt elektorale. Dhe çfarë ndodh? Ne kemi një listën e zgjedhjeve. Se çfarë bëjmë ne? Do të kuptojmë një gjë më së shfarë e thjeshtë. Ne kemi një listë zgjedhësish. Të gjitha partitë përpiqen që nga kjo listë zgjedhësish sa më shumë prej tyre të shkojnë të votojnë. Pra, në qoftë se janë 1000 veta në një listë zgjedhje të një qendër votimi, ajo strukturë elektorale që është atje me patronazhist, me koordinator elektoral tanët, punojnë që të marrin sa më shumë prej tyre t'i kthejnë në votues të Partisë Socialiste. Që do thotë që ne interesohemi për të 1000 ata. Pa tjetër, ne do të pyesim kush janë këta 1000, cilët janë këta, çfarë përfaqësojnë, a janë me Partinë Socialiste, a janë me Partinë Demokratike, a janë të lëkundur, do t'i kontaktojmë, do t'u rikthehemi përsëri dhe krijojmë një database tonin. Po, ua them unë sinqerisht, shu e kam. Një skandal. Po dëgjojmë, nuk më fal. Atë që quani ju skandal në rastin konkret, unë e quaj një organizim perfekt të Partisë Socialiste. Në 2016. Po më fal, të lutem, ata mbarojnë këtë, se është e rëndësishme, më pyetët më. Është po stigmatizohen në mënyrë të padrejtë, në mënyrë të paturshme, të padrejtë të gjithë këta njerëz që japin kontribut në tyre. Çfarë japin ata? Ata japin një kontribut të lishë. Ata janë qytetarë të Republikës. Nuk mund t'i fyesh në atë mënyrë siç i fyen me ato epitete që i fyen. Është e turshme kjo gjë përdoret. Ata janë qytetarë të Republikës së Shqipërisë dhe ata bëjnë një punë të nderuar. Dëgjoj, di çfarë punë të nderuar bëjnë ata? Ata i shërbejnë i një procesi elektoral. Pra ata punojnë për të ushtruar në mënyrë të drejtë, të lishme, një përgjegjësi
e madhe kushtetuese si ç'është e drejta për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. E drejta e zgjedhjes në këtë. Dhe ata kontribuojnë me mish e me shpirt me të gjithë angazhimin dhe përkushtimin e tyre. Dhe un kam respekt për militantët e të gjitha partive, cilët do qofshin këta, mjaft që ata të jenë të përgjeshëm dhe ta kryejnë përgjegjësinë e tyre në kufit e ligjit. Asnjë çfarë po bëjnë ato struktura tona të partisë. Këtë gjë kanë bërë struktura tona elektorale. Pra edhe një herë po e them, janë 1000 zgjedhës, i marrin i skanojnë, po mor po e kanë bërë unë për çdo qendër votimi. Ka marr listën e zgjedhësve dhe i kanë verifikuar nga 1-shi deri te 1000. Dhe i kam thënë kush është ky? A është i poshtë i Partisë Demokratike? Okej, okay, kam punë strukturat e partisë. Jo, ky është i lëkundur. S'ka ardhur votojnë në një. Po ne kemi marrëdhënie me ta. Si? Ne i trokasim në dyrm. Po si shkojnë këta? Si shkon Partia Demokratike dhe troket derm der? Po ka një dallim midis tyre që shkojnë si qytetar të lirë, midis tyre që shkojnë atje për të mundësuar, për të garantuar një të drejtë të rëndësishme, siç është e drejta për të zgjedhur, dhe atyre që shkojnë natën për të paguar në 50 euro apo 100 euro. Ky është diferenca e madhe. Dhe këta njerëz që punojnë me ne për ditë, për të gjë, meritojnë respekt. Meritojnë respekt, sinqerisht ta them. Dhe ju ftoj personalisht. Ju jeni një gazetar me shumë përvojë. Ju ftoj të vini nesër tek zyrat elektorale ku unë punoj dhe të kontaktoni me këta njerëz. Të shihni, do t'u jap mundësinë, aksesin e plot, ta shihni gjithë të procesin që bëjmë ne. Inderuar. Dhe sinqerisht do të bëni një emision të posaçëm. Plot respekt për këta njerëz. Ua them e shumë se jeni i ftuar, jeni i ftuar ose një gazetar investigativ i kanalit tuaj televiziv, nesër në mëngjes do ta humbas një ditë elektorale që është një ditë shumë e rëndësishme për mua në këtë moment, do ta vënë në dispozicion të gazetarit tuaj. Zoti Xhafaj. Dhe do ta shikoni në një këndvështrim krejt tjetër. Nuk do ta shikoni bosh godën. Ju siguroj për të. Ju lash ta mbaronit argumentin sepse po është i rëndësishëm. Është i rëndësishëm. Shumë faleminderit që më thënë drejtën se jo, isha i mërzitur kur kam dëgjuar gjithë retorik fyse ndaj atyre njerëzve. Punoj me ta. Punoj, janë njerëz mrekullueshëm. Janë njerëz që vinë nga puna, të lodhur me 100 halle dhe vinë na bashkohen atje me shumë përkushtim, me tani mund të ndërpres pak? Po. Këtu ndoshta janë stigmatizuar me pa të drejtë patronazhistët. Absolutisht po. Që janë qytetarë të cilët kanë një besim të caktuar politik dhe njësoj si në Amerikë që bëjnë derë më derë. Po, asgjë më shumë nuk bëjnë, bile të bëjmë pak se ata. Por, dhe prandaj nisat ju marrë një shembull nga Amerika që ne e kemi e duam fort. Në 2016, ju s'kam rasë një lojë problemi dhe ju e keni dashur dhe keni një marrëdhënie të privilegjuar, se keni pasur të paktën gjatë kohës që keni drejtuar reformën drejtësi. Do ta flasim edhe këtë pak më tutje. Dakor. Ajo që duhet t'ju thoja është që në 2016, për analogji me zgjedhjet presidenciale, zgjedhjet tona këtu me zgjedhjet presidenciale atje, pati një skandal i cili është tani më i pranuar botërisht nga gjithë, që ishte ai Cambridge Analytica, që mori të dhëna të individëve të caktuar dhe i përdori ato për të shinjestruar. Përdorimi i të dhënave të individëve, jo puna që bën patronazhisti, sigurimi këtyre të dhënave personale përmes burimeve qeveritare ose nga portali Albania ose nga institucionet, burimet njerëzore të institucionit, kjo është e dënueshme. Në këtë kuptim, të duke qenë që ju keni në politikë prej vitesh, politika është perceptim në radhë parë. Perceptimi se institucionet kanë keq përdorur të dhënat personale të individëve është çështja që mund të dëmtojë. Jo puna që bën patronazhisti, që është komshiu im, i juaj dhe diku. Po për atë folë, për atë në këtë kuptim ju jeta deri më sot. Kur të flitet për këtë temë, që të provohet që ekziston një gjë e tillë, do flasim për të temë. Kam përshtypje se sot folur për deri tani është folur për patronazhistët. Nëse flitet për patronazhistët ju bën shërbim juve dhe nuk e adreson problemin atje ku duhet adresuar, përdorimi nga institucionet e burimeve. Një herë, un po ju them sot për shkakun, marrja të dhënave. Nuk e di se edhe çfarë kuptoni me këtë gjë. Un po them për shkakun, punoj në territor të caktuar, ndërkohë punoj në të gjithë qarkun për të marrë të dhënë. Dhe qëllojnë që vinë njerëz të cilët thonë, ne jemi një grup që duam të të mbështesim. Numrat e telefonit, numrat e ID-ve. Po, më numrat e telefonit mi kanë dhënë mua, unë nuk pranoj nëse nuk më jep numër telefoni. Dhe po ta shpjegoj, di pse nuk e pranoj ta regjistroj? Nuk te zyra ime që vi vullnetar të regjistroj që të më jep votën. Nuk e pranoj. Pse nuk e pranoj? Se do komunikoj. Si do komunikoj? Në këtë botë digjitale si do komunikoj, me gishta apo me duke vënë dorë my crowd kështu? Po jo, më do komunikoj, telefoni është një mjet komunikimi. Po më fal, pse unë kam numrin tim të telefonit dhe kam në faqen e kuvendit? Se cili mund të më marrë në telefon? Edhe ai vjen dhe më thot, unë jam, edhe unë i them, jep emër, asim mbi emër, numër telefoni dhe unë di. E para kam një mundësi që të komunikoj, kush është? E dyta kuptoj që në cilën qendër votimi
kjo është për ta bërë pjesë të organizimit tim. I nis çfarë un kam materiale publiciteti, ja nis në këtë numër telefoni dhe në fund kur të mbaroj gjithë ky proces do të dërgoj një mesazh apo do ta marr në telefon dhe të them shumë faleminderit për votën tuaj. Çfarë ka këtu për të çuditur? Atëherë, un them propozoj ta mbyllim këtu këtë pjesë të parë, kalojmë një pauzë muzikare. Dhe rikthehemi dhe futemi më konkretisht tek betejë juaj, Fatmir Xhafet, sepse sipas asaj që ju vetë sapo më that pak më parë, jeni në një zonë relativisht të vogël, që patronazhimi ose fushate le ta quajmë fushate, se patronazhimi është edhe patronazhimi është kur do të bindesh një të pavendosur të votojë për juve ose të marrësh një tjetër. Jo, është edhe kur është i vendosur, se do kujdesem unë për atë. Okay. Do t'i çoj një material publicitet, do t'i çoj numrin tim, do t'i çoj programin tim. Zona që ju kanë lënë është më pak nga ç'u duhet për të bërë hersin. Kështu që kalojmë në publicitet. Po qarku është shumë i madh se sa ajo që duhet mua të thyer. Realisht për bebe, Fatmir Xhafet, ne ruar teleshikues që ndroni me ne, rikthehemi pas një pauze të shkurtër publicitare. Me vlerat më të larta për shëndetin tuaj.
Shikues, në këtë pjesë të dytë të bisedës me Fatmir Xhafajn, ish ministër i drejtësisë, ish ministër i brendshëm, ish kryetari i Komisionit Parlamentar të Reformës Zgjedhore, deputet i parlamentit dhe kandidat. Flasim pak për një moment që ishte, besoj, po përdor fjalën shokues, por një moment surprizues, po përdor një eufemizëm. Për momentin kur dolën listat, ne kemi qenë në studio, deri vonë, në transmetim posaçëm, sikur se edhe kolegët e tjerë, dhe emri juaj ishte pak surprizues, sidomos duke ditur faktin që drejtuesi politik i qarkut Tiranës, Erjon Velia, kishte dërguar emrin tuaj në 10-ën e parë, më pas në 10-ën e dytë dhe pastaj kishte përfunduar në 10-ën e tretë. Megjithatë, ju thot, po ju citoj. E pranova sfidën për pozicionimin për tek ufirit të sigurisë së listës si një detyrë parevokueshme që kam ndaj qytetarëve dhe si një parim që kam në vetvete për të mos lënë në mes asnjë luftë, e sidomos atë më kryesoren, e cila shënjon karrierën time politike, reforma në drejtësi. Pyetja që kam për ju është, si do ta vazhdoni reformën në drejtësi nëse zgjidheni? Nuk kam me nëse do zgjidhem. Në sepse. Okay, si do ta vazhdoni kur të zgjidheni? Dakor. Mos u mbasi me këtë. Kam besim se si do ta vazhdoni kur të zgjidheni. Votuesit e qarkut Tiranës lidhur me kandidaturën time, tek mbështetja që kam marrë prej tyre, dhe natyrisht jam aty pikërisht për ta vazhduar këtë betejë. Kjo është një betejë që kam vite në cilën jam përfshirë. Është një luftë dhe që ka kaluar në betejë të ndryshme dhe unë besoj se do të jem po aq aktiv edhe në këtë betejë të fundit që ka të bëjë me përmbylljen e këtij cikli reformues. Do të thënë reforma nuk është përmbyllur. Është e pa përmbyllur. Pa tjetër. Okay. Po të pretendosh që të përmbyllet në kaq pak vite një reformë kaq e madhe, shtetformuese, që rithemelon nga e para, një pushtet të tërë, si që është pushteti gjyqësor, do ishte naivitet, më së paku, ose në rasin më të keq një dashakejsi politike edhe institucional. Do flasim për reformën drejtësi në detaje. Thjesht nuk dua të kaloj me etapat, dhe etapa ka të bëjë me ju, ka të bëjë me ju personalisht. Pyetja që kam, juve jam aty edhe në cilësinë e njeriu që ka bërë pjesë ndër ata që e kanë ideuar, e kanë konceptuar, e kanë hartuar dhe e kanë miratuar këtë projekt kaq pra, me një fjalë, vetëm që kam memorien, por kam përgjegjësinë, kam dhe një premtim të bërë publik, bëj pjesë në ata njerëz, në ata politikan, që e kanë marrë këtë sfit, e kanë pasur angazhim të karierës së tyre politike për të quar deri në fund. Dhe detyra ime është ti shërbej kësaj kauze deri në momentin që ky sistem të ngrihet plotësisht dhe të filloj të eci normalisht me këmbët e veta dhe qytetarët të fillojnë të shohin realisht rezultatet e pritshmërisë së tyre. Dhe unë besoj fort se ky do të jetë mandati i përmbylljes së këtij cikli reformues dhe ne do të shohim rezultate signifikative që kanë bënë me dhënien e drejtësisë, me pandëshkueshmërinë dhe me rolin e ri që ka, me rolin që ka pushteti gjyqësor në mirëqeverisjen e vendit. Do flasim për reformën drejtësi. Thjesht nëse do të duhet të nxjerrja një fjalë për ta përkufizuar Fatmir Xhafaj në raport me rolin që ka luajtur. Do vazhdoj të jem. A mundet një sekond, më falni. A mundet ta përkufizoj si arkitekt i reformës? Është një epitet që qarkullon rëndom. Arkitekt. Para kemi qenë. Lëreni ashtu po them. Lëreni më njan modestin. Okej, okay, atëherë për reformulim. Nëse un them arkitekt, bëj gabim teknik? Jo. Do shta mund t'i fus pak më shumë në fazë, por në gabim teknik nuk bëj. Atëherë, po ti isha un socialist. Nga ata që ju më kërkoni të më mbani me të mirë, që të mos jo të kaloj nga krau tjetër, po të paktën të dal të votoj. Unë do thoja, ky kryetari i partisë time, çfarë problemi ka që nuk ma vë arkitektin e reformës në drejtësi, të sigurt? Do ta braktis reformën në drejtësi? Do ta lërë në mes të rrugës të papërfunduar? Para një reforma nuk varet. Kjo është totalisht logjike. Një njeri, një individ mund të ketë dhe ka një rol të rëndësishëm në ngjizjen e një ideje, në hartimin e një projekti, edhe në quajtje. Pavarësisht dëshirës suaj për ta vazhduar se e keni filluar. Nuk varet reforma në drejtësi nga ju, po ja them unë i pari. Është në çështje perceptimi.
kur kryetari i partisë lë Mënjan arkitektin, atë që ju ka kushtuar dhe akuza politike nga krau tjetër, Dekor. Dhe që presupozohet ishte korraca juaj brenda forcës tuaj, përse kryetari dhe... Para, unë nuk kam nevoj për mbrojtje politike, për atë çfarë kam bërë në jetë, dhe korracë jam politike dhe jo korracë penale. Dhe, penale jo, jo. Mos ta kishkuptojmë, ose thoni s'kam nevoj për mbrojtje. Ka plot të tjerë që ju duhet ajo që t'jen në koltuk zyrtarësh klart, apo në koltuk ministror, apo në koltuk presidencial, apo në koltuk qeveritar, apo parlamentar, për të mbrojtur vetën nga përgjegjësitë penale nëse... Mos u kapni në një fjalë për të shpëtuar thelbi të pyetjes. Jo, por ajo që duat them është që nuk ka rëndësi se në cilin vënd të listës jam. Rëndësishme është ajo se qëfar do të votojnë qytetarët në 25 prill. Sepse ne mund të kemi një renditje të partisë për qëllime elektorale, mund të jetë kjo një zgjidhje për të thënë që, okej, duat marë maksimumin e kësaj dhe ty të vendosë në këtë pozicion, mund të ketë arsyetime nga më të ndryshme, që sot s'ka në asnjë vlerë, mund ta bëj, e kam bë, u bë kjo diskutim në momentin. Iku, kaloj. Unë dhash komentet e mia, kryetari dha përgjigjet e tij, kjo gjë u mbyll, skuadra, ekipi ka dalë në fush, ne po bëjmë betejën, jemi afër fundit të betejës, ata që do të vendosin. Duhet, kjo është shumë e rëndësishme. Biles, doni të them një gjë, unë jam i lumtur që jam vendosur te tashmë, kur e shikoj tashtit, jam i lumtur që jam vendosur te këtu. Nuk më shqetëson fare kjo pjesë. Sepse kjo do të jetë një test për ballë qytetarë, sepse për mua nuk ka rëndësi... Për ballë kryetarit, jo? Nëse ju thyeni një herë si në partisë dhe bëni deputet, nuk është një... Po, si që do thotë, unë s'kam luftë me kryetarin. Kryetarin e zgjedhë si tillë partia për të ushtruar të funksion, kjo i jep automatikisht mandatin e kryeministrit, dhe unë nuk jam një luftë me kryetarin. Jo, s'po them. Unë jam përfshirë në një reputacioni. Jo, prinat, unë nuk jam këtu prinat kryetarit. Unë kam qenë këtu para se Dinama të bëjë kryetar. Kam qenë këtu në Partinë Socialiste. Unë jam këtu për të shërbyer, unë jam këtu për të shërbyer për qytetarët. Jam për t'i përfaqësuar ata dhe bëj pjesë në ata politikan që jam investuar kundrejt disa kauzave në funksion të mirës së vendit. Pikë. Një nga kauzat e rëndësishme ku kam investuar karrierën time politike, një nga ato, se nuk jam këtu sot për të folur për veten time, një nga ato është edhe reforma në drejtësi. Tashti, se në cilin pozicion jam unë të listës, kjo ka shumë pak kundërshtarët, kundërshtarët tuaj politik, pavarësisht akuzave që ju kanë bërë, sepse ju akuzoi si arkitektin e kapjes së drejtësisë, jo të reformës së drejtësisë, po një sekondë ta mbaroj, pranoj një gjë që për shkak të karrierës, dhe kjo është fakt, mjafton të shkëlqej mua për kapje ata që e kishin kapur për gryke, ata që e kishin bërë kënet reformën e drejtësisë. Dakor, mos shkojmë te reforma e drejtësisë, një sekond. Një sekond, jo te reforma e drejtësisë, një sekond. Njerëzve të cilët pranojnë të cilët e kthyen në bazë drejtësisë. Dakor, një sekond, ju lutem. E kthyen në kënet drejtësisë. Të jemi metodologjik. Do futemi te reforma e drejtësisë. Mbetemi pak tek Fatmir Xhafa, një sekond, ju lutem, te sfida e tij. Pranojnë, doja të thoja, që Fatmir Xhafa është socialist 24 karatësh. Mjafton të shohësh CV-n e Fatmir Xhafait dhe këtë e pranojnë. Tani vim tek ajo që Fatmir Xhafa, një me një këtë eksperiencë. Depoj me krenari, nuk kanë vetë thonë ata fakt. Okej. Okay. Dakor, po edhe ata e njohin, domethënë, domethënë po. Tani socialist 24. Okej. Okay. Tani në këtë kuadër, me eksperiencën tuaj prej shtetari, prej politikani, prej eksperti ligjor, juve sa vota i nderuar ju duhen për të qenë deputet? Duke qenë që ju kanë vënë barën këtu lart. Po pyesja ekspertë më thanë, janë ca variabla, Endri, që nuk merren dot parasysh, por nëse Fatmir Xhafaj është 90.000, po, nuk ka shans. Duhet mbi 10.000 vota që të ta thyesh Hersin dhe të jesh deputet në kuvend. Kam dëgjuar një intervistë tuaj përpara disa kohësh që that, un kam të një telefon që kam pasur këtu po. Vetëm një pesta e kontakteve që kam në telefon do të më mjaftonin pa, për të zgjedhur. Pra i bjet keni mbi 50.000 kontakte. Nuk është paka shumë. Ja, më fal, po ata nuk janë individ, janë dhe familje, janë dhe grupe shoqërore. Dakor, okay, mirë. Pra grupe interesi. Atëherë një njerëz mbas një njeriu nuk fshihet thjesht nuk është vetëm vetvetja, ja është e familja, rrethiti shoqëror, grupet të caktuara. Atëre, interesi 10.000 vota në listat e atyre që mbështesin ka një disa grupe interesi të cilat kanë shprehur dëshirën. Nga cilat fusha vijnë grupet e interesit? Nga të gjitha fusha. Nga të gjitha fusha. I keni premtuar ndonjë
lobim në komision ligjesh në rast të jo fare. Për mua është u keni bën ndonjë nga ato ligjet preferenciale që flet po? Sinqerisht dua them, prandaj tash një ditë në muaj në fushat do të shikoni. E ti çam kërkojnë mua? Vetëm një gjë më kërkojnë. Okej, më thon. Edhe kjo është sinqerisht jam më jep shumë emocion dhe më motivon jashtëzakonisht. Më kërkoj vetëm një gjë. Të lutem, çojeni deri në fund reformën drejt. A mirë. Kaq. Dakor, okay, mirë. Atëherë juve ju duhen një të njëzetat e votave që PS ka marrë 2017. Nëse PS në 2017 ka marrë 200.517 vota, 10.000 e kusur është gati 1.20 e vota. Do mbi 10.000 vota. Mbi 10.000 vota. Dhe unë do t'i kap ato 10.000 vota dhe shumë më tepër se 10. Atëherë ju bëj një pyetje të papacit. Po të doni pa problem. Paci politikisht, jo paci private, paci politikisht. Mirë, cilësh të kemi nga pakcip të gjithë politikan apo jo, në këtë rast do ta kuptoni. Në këtë rast do ta kuptoni që është me pak humor kjo paci, sepse nuk ka asgjë paci. Cila është marrëdhënia juaj me Erion Velien? Apo ju ndihmon ai të mblidhni vota? Zero. Erion Velia zero. Pse? Sepse Erion Velia e para ai vet sillet i njëjtë me të gjithë kandidatët në garë. Dhe as i kam kërkuar dhe as kam ndërmend t'i kërkoj Erion Velis dhe as kujt tjetër një favor personal për të bërë un deputet. Atë ditë që kërkoja këtë gjë. Kur Erion Velia ju ka prezantuar Emin tuaj Edi Ramës brenda 10 çës së parë, pastaj brenda 10 çës. E keni gabim të gjithë. I kam informacionin e gabuar? E keni gabim gjithë informacionin. Okay. Dhe sa për dini DNA-n tuaj, unë jam i vetmi ndoshta ndër të gjithë deputetët që Erion Velia ka shkelur më pak në territor. Vetëm në një rast nga me. Nga i buron respekti për ju, për disa figurat. E para kemi një histori të Pandimajko. Ai vlerëson faktin që ne jemi njerëz me kontributa në Partinë Socialiste. Dhe bën mirë që e bën këtë vlerësim. Së dyti, faktin që ne kemi punuar prej vitesh së bashku. Kemi ndar shqetësime, kemi ndar hallet të përbashkëta që lidhen me forcën ton politike dhe kemi përfaqësuar dhe mbrojtur kauza të përbashkëta pra, në Partinë Socialiste. Pra ai ka nevojë tu tregoj socialistëve që ai nuk është mishi huaj në Partinë Socialiste, po është një njerëz që është në ADN-n e partisë duke ndëtur me ju. Para Erion Velia sot nuk është mishi huaj. Është kryetari i bashkisë të kryeqytetit. Jam shumë dakord. Përfaqësuesi dhe ka shkuar atje. Më së pari për shkak të votave të socialistëve. Nëse ai nuk do të ishte një prej tyre, dhe ata nuk do ta shihnin si përfaqësues në tyre, nuk do ta kishin votuar dy herë si kryetar të bashkisë. Ai vlerëson më shumë Erion Veliaj figurat që mund t'i japin partisë sesa kryetari aktual Edi Rama? Nuk dua t'i ndaj kështu. Nuk i ndani. Okej. Okay. Cili është vlerësimi që ju keni vetë personalisht? Këtu jemi shkurt sepse janë disa emra. Kam respekt të posaçëm për atë çfarë Erion Velia ka bërë në Tiranë. Dhe për mënyrën se si ai ndërton marrëdhënie me të gjithë kolegët e tij në ekipin e Tiranës. Jo, për atë punë. Ajo dihet që Erion Velia nuk do shumë, nuk është tipi sherrëve të paktën me njerëzit brenda forcës vet, po domethënë pastaj me të tjerët është çështje tjetër. Që ka dy lloj liderësh ose politikanësh ose e drejtuesish. Ata që dëshirojnë të kenë një grup të përçarë dhe nga përçarja të përfitojnë, dhe ata që duan të kenë një skuadër kompakte. Me sa kam parë Erion Velia i përket këtij grupi dytë. Shumë mirë, atëherë ju pyes juve personalisht, po shkurt sepse kemi disa emra. Çfarë mendimi keni ju, Fatmir Xhafaj, për Vasilika Hysin? Shkurt, thamë, marrëveshje fjale. Vasilika Hysi do t'i mungoj për një kohë të gjatë kuvendit të Shqipërisë për profesionalizmin e saj? Mbi të gjitha për parimsinë e saj. Okej. Okay. Integritetin dhe profesionalizmin. Çfarë mendimi keni për Besnik Baren? Ish kryetari PS Tiranës. Ai është në gjithçka modeli i njerëzit me integritet. Me integritet. U bën dy njerëz me integritet. Çfarë mendimi keni për Eglantina Gjermenin? Me Eglantinën kam punuar më pak, por e vlerësoj jashtëzakonisht për integritetin e saj dhe për shpirtin e saj aktiv në mbrojtje të drejtave të grave dhe në si një zëdhënëse e forte e shoqërisë civile së bashku me Vasilika Hysin në grupin parlamentar që kishë. Çfarë mendimi keni për Musa Ulqinin? Socialist 24 karatësh. Okej, okay, çfarë mendimi keni për Ditmir Bushatin? Një ministri zotin në punë e ti, shumë i zotin,
një socialist në rritje dhe përgjithsisht një njeri aktiv në jetën publike. Për teleshikuesit me kontribute konkrete gjatë kohës që ka qenë ministër i jashtëm, por edhe gjatë kohës që ka qenë antari i kryesisë së Partisë Socialiste. Për teleshikuesit, përmenda të gjithë emrat që janë lënë jashtë listave të Partisë Socialiste për deputet. Atëherë, duke ju situar ju, zoti Xhafa, ju keni thënë, do t'i mungojnë parlamentit, uroj të mos i mungojnë Partisë Socialiste. Pyetja që më lind natyrshëm, të cilën nuk e keni shtjelluar atje ku e keni thënë këtë, është si mund të kontribuojnë për partinë duke qenë jashtë grupit të saj parlamentar, aty ku bën policy, politikat? Për asnjë nga këta, qenia deputet nuk është qëllim në vetvete. Këta të gjithë që më përmendët ju kanë një veçori të përbashkët. Të gjithë kanë qenë një emër individual, kanë qenë personazhe publik të njohur për vlerat e tyre individuale përpara se të hynin në politikë. Dhe për fatin e tyre të mirë, dhe për fatin e mirë të Partisë Socialiste, këta kanë hyrë njerëz me integritet, kanë ruajtur emrin e tyre, kanë pasuruar emrin e tyre dhe po kanë dalë me kaq integritet. Dhe kjo tregon që Partia Socialiste është parti e njerëzve me vlera, e njerëzve me integritet. Sa më shumë të tillë të kemi në radhë të Partisë Socialiste, aq më mirë është, jo vetëm për Partinë Socialiste, po shumë mirë për politikën dhe për qytetarët e këtij vendi. Mirë, ju keni thënë që Ilir Meta po i ka pasur sulme personale ndaj meje dhe familjes time. Besoj që unë këtë duhet ta mbyll, unë nuk e kam zakon të dal studio edhe të flas për një pyetje kam unë. Jo, nuk marrëdhëniet e mia personale. A ju komplekson, më fal, i nderuar, a ju komplekson të flisni sot mua për qëndrimet politike të presidentit ose politikanit Ilir Meta? A mund të pyes unë për... Më keni parë mua në njëherë të... Nuk ju komplekson. Atëherë... Jo, edhe njëherë, më falë, ka qëlluar të më keni parë në njëherë të ezitoj të flasë, jo për Ilir Metën, po për cilin do që më... për cilin jam pyetur brenda apo jashtë partisë time. Dakor. Atëherë nuk kam problem me lirinë e fjalës. Dham disa ju dhat disa vlerësime për disa koleg të nderuar socialist, për ju dhe figura të respektuara në publik, pavarësisht, domethënë këtë e pranojmë. Atëherë futemi pak tek retorika politike e momenteve të fundit, sepse edhe domethënë njoftimi më i fundit është për shembull nga zyra e shtypit të presidentit, i cili thotë, më falni, se ndërkohë që bëjmë bisedë bashkë, përpiqem të ndjek dhe me një sy tjetër aktualitetin. Presidenti i zëdhënës i presidentit thotë, presidenti Meta sapo u nis nga Elbasani drejt kavajës së pamposhtur të demokracisë. Kurse Edi Rama në një tweet që është përndarë për gazetarët nga zyra e shtypit e kryeministrisë, po e citoi edhe një herë lidhje me ngjarjen, thoshte Ilir Meta duhet ta ndalë fushatën idioteske të tensionimit, fundit citimit. Tani, unë ja dhash secili. Jo, një sekond, do futem në tjetër gjë, një sekond. Ju do futem tjetër gjë. Ju keni thënë, po ju citoj, komisioni hetimor për shkarkimin e Ilir Metës nuk duhet të ishte ngritur fare. Komision hetimor që përfundoi në komision këshillues. Pyetja që un kam sot lidhe me këtë rast shumë specifik që filloi përplasjen institucionale presidencë kryeministri. A nxori Ilir Metën politikisht më të fortë? Absolutisht, ja. Pse? Sepse e para, komisioni hetimor nëse do të kishte përfunduar ashtu për atë për cilën u nis, do të përfundonte me shkarkimin e Ilir Metës nga funksioni i zotit Meta, nga funksioni i ti si president i Republikës. Dhe, por, për te i kësaj, kjo nuk ka shumë lidhje me atë se çfarë përfaqëson dhe Ilir Meta në funksionin e nderuar të presidentit të Republikës. Midis përgjegjësisë kushtetuese që mbart institucioni presidentit të Republikës dhe sjelljes që demonstron Ilir Meta në këtë cilësi, janë dy gjëra të papajtueshme. Domethënë nuk fitoi kapital politik nga kjo betejë në duke e fituar në raport me majorancën. Ilir Meta e ka rrëzuar vetë presidentin e Republikës. Okej, a do të jetë ai një lider real i opozitës në rast fitore të opozitës? Nuk është duke u sjell si president i Republikës, sepse presidenti i Republikës
funksioni presidentit ka dy përgjegjësi kryesore. Mm-hmm. Jetë kryetar i shtetit dhe përfaqësues i unitetit. Atëherë, kjo na çon në pyetjen tjetër logjike, a mund të jetë ose si, a do jetë ai lideri real i opozitës në rast fitore të Partisë Socialiste që ju thoni ne do fitojmë? Tashti ai është më mirë me sa ai është duke bërë pikërisht me sa shohun opozitarin, por nuk është duke bërë president. Kjo është e vërtetë, kjo është e dukshme. Cila është komenti që keni ju për ofertën? Biles ka filluar të mos e fshas ai vet. Okay. Kujdeset fare për këtë gjë. Oferta për Lulzim Bashën ishte ofertë mirëfillt, ishte sepse struktura të Partisë Socialiste më kanë thënë që ekziston një ide që në rast se do të kemi një majorancë të brisht për 71-72 mandatesh, do t'ja kërkojmë Lulzim Bashës një bashkëqeverisje. Duke dalë përpara se sa të fitojë zgjedhjet, Edi Rama ngjajti si një lloj provokatori në gjirin e opozitës, saj se Lulzim Basha doli me Monika Kryemadhi për të thënë uniteti vazhdon të jetë. Çfarë ishte kjo lloj oferte? Si e lërson? Pse i trajton Edi Rama këta si kukla politike, se është problemi im, problemi i tyre. Kjo zata kompleksohen. Edi Rama e trajton si kukla politike. Po në qoftë se siç pa thonë ju, në qoftë ata kompleksohen nga një deklaratë publike Edi Ramës sa më një nxitojnë siç ju. Atëre po pyes ju Fatmir Xhafa. Okej. Okay. E parashtruat. Ne dalin bashkë për të përgjigjur Edi Ramës shtëthem tjetër. Domethënë oferta për Bashën nuk ishte sinqert. Urdhë? Oferta për Bashën si ishte sinqert? Ishte një apo diversion? Ishte një ofertë normale që duhet ta bëj kryeministri i vendit për kundërshtarin e tij politik për të bashkëpunuar në funksion të një procesi zgjedhor të lirë dhe të ndershëm. Dhe kaq. Kështu e kam kuptuar unë. Ju e keni kuptuar ndryshe. Jo, se kam kuptuar, thjesht po ju pyes. Atëherë, po ti bëj një pyetje më parimore. Po. Një bashkëqeverisje PS-PD pas 25 prillit do të ishte e mirë për vendin apo kjo është nga ato lloj sfidash që personalisht nuk do ta mbështesë? Nuk do ta mbështesë. Jo. Ky është lajm. Fatmir Xhafaj nuk mbështet një bashkëqeverisje PS-PD, edhe nëse nuk keni votat? Nëse ne nuk kemi votat? Po ne kemi votat. Okej, okay. Ju i keni votat. Atëherë pyetja e fundit për këtë çështje. Ne problemin e kemi sot, sa vota kemi? Okay. Sa vota do kemi? Që ne formojmë qeverin dhe kemi marrë mandat në tretë, kjo është e padiskutueshme. Problemi është sa vota do të kemi për të pasur një majorancë të qëndrueshme. Okej, okay. Diku keni deklaruar përsëri për presidentin Meta që është i papërgjeshëm, po nuk ka rëndësi. Jo, duhet të sillet në mënyrë të përgjeshme, kam thënë, jo i papërgjeshëm. Nuk është në fjalorin tim. Meta ka humbur përgjeshmërinë, fjalë për fjalë. Përgjeshmërinë politike dhe institucionale. Dakor. Atëherë ka përgjeshmëri dhe përgjeshmëri. Se ndryshe do barazohesha atere me fjalorin e Ilir Metës. Jo, unë e kam të shnuar, po pse se flet për përgjegjësitë dhe papërgjeshmëritë mendore në mënyrë jo fort të menduar se, mirë. Pse po ju citoj? Sepse këtu tani duhet të thras pak juristin. Po. Që ju jeni. Neni 96.1 i Kushtetutës thotë, po e citoj fjalë për fjalë, presidenti i Republikës në fillim të legjislaturës, si dhe kur vendi i kryeministrit mbetet vakant, emëron kryeministrin me propozim të partisë ose koalicionit partive që ka shumicën në Kuban. Është qartë fare, shumë e thjeshtë. Prit një sekond. Ju thoni është e qartë. Po. Dhe unë e di se çfarë do të thoni, sa ma kanë thënë të tjerë socialistë. Por nëse nisemi nga ajo që ju keni pohuar, se Ilir Meta ka humbur përgjeshmërinë, a keni frikë se dhe këtu kthehemi te sondazhet. Një sekondë, një sekondë. Lutem. Ajo komentet mund të jetë ndryshme, por ajo lexohet qartë. Okej. Okay. S'ka nevojë për, s'ka e atere, për, s'ka PS, dy kuptimsi. Okej, okay, PS forca e parë, po pa 70 mandate. PD, LSI, asnjëra nga këto dy forca e dytë, forca e tretë. Nisni teorike. Po në teorike flasim. Do them, sepse levizia, kjo teori nuk është pa bazë. Teori. Po, dakor. Keni dashur, domethënë si majorancë ta t'ia kufizoni presidentit me ligjin e presidentit që nuk e miratuat. Kushtetuta nuk përcakton partinë para apo të dytë. Kushtetuta thot partia që ka shumicën absolute të vendeve në kuvend, që do thot partisë ose koalicionit. Po, s'ka rëndësi edhe ose koalicion. Okej. Okay. Që do thot që ajo forcë politike që arrin ta sigurojë këtë shumicë dhe kjo vërtetohet nga rezultati i zgjedhjeve dhe pasaj kjo nuk vërtetohet, kjo vërtetohet kur konstituohet parlamenti. Më fal. Dhe kur bëhet, pra një sekond ta mbaroja. Okay. Dhe pastaj nga hapat në procedurën e parlamentare, që nga konstituimi i parlamentit, zgjedhja e kryetarit dhe pastaj vjen qeveria. Okay. Dhe kjo do të jetë dukshme për Partinë Socialiste, sepse Partia Socialiste
formon qeverin duke marrë mbi 71 mandate. Kjo është e thjesht, është e pastë. Ka 68, 69. Nuk i ka 70. I kanë të tjerët 71, 72. Teorikisht, sikur të kishin, do të bënin ata qeverin. I shkon propozim. Po të shkojnë në parlament, do të konstituohet, në qofë se ajo, vërtetohet që grupi më i madh politik parlamentar është Partia Socialiste, është Partia Socialiste. Po në qofë se nuk i ka votat, dhe Ilir Meta... Dhe Ilir Meta thot, një sekund, koalicioni politik që ka bërë PD-ja me LSI-n të dy bashk, i kanë votat për bërë qeverin. Juve Parti Socialiste. Edhe njerë, ata që kanë shumicën në kuvënd. Kush do ketë shumicën në kuvënd, do formojë qeverin. Edhe nëse nuk i ka votat për bërë qeverisin? Po s'pati shumicë, si do ta bëjë qeverin? Duke blerë për deputet? Si do blerë deputet në qofë se ka shumicë? Atëherë... Se kuptoj do të gjë. Oke, edhe njerë, më thjesht për teleshikusit. Unë kam përshtypje që doni t'ikni përgjigjes për juristë. Jo, fare. Edhe njerë, Partia Socialiste ka 68 deputet. Dakord, është grupi i parë parlamentar në kuvënd. Është grupi i parë parlamentar. Dakord. PD-ja është grupi i dytë, LSI-ja është grupi i tretë. Socialistë thonë, i takon Parti Socialiste, të tentoj të aprovoj të bëj qeverin. Do provohet në salën e parlamentit. Do të mlidhet parlamenti, do konstituohet parlamenti, do zgjedhë kryetarin e kuvendit. Në qoftë se Partia Socialiste me një grup me numrat e saj e zgjedh, nuk ka rëndësi se ze zgjedh atë kryetarin e kuvendit dhe formohet se ti do vetë kërkoj mandat. Pik. Okej, do të thënë nuk ka mundësi Ilir Meta ta interpretojë në 96-in kushtetutës? Po Ilir Meta mund të bëjë shumë gjëra. Si Ilir Meta, si president nuk bën dot gjë. Mund të shkonte në gjykatë. Do respektoj kushtetutën. Mund të shkonte në gjykatë. Do shkojnë gjykatë kushtetuese. Po patjetër, dhe gjykata kushtetuese ka punë e pak ditëve dhe pak orëve, sepse janë situata të tilla emergjente do shpreh dhe ka praktika ndërkombëtare dhe kushtetuta vet është ka precedent dhe gjykata kushtetuese vet ka precedent. A me 68-69 deputet, pse me 68-69 do fiksohet me 68-69 do ta nxjesh patjetër. Po pse jo me 75 deputet? Themun. Në regullë, më farë marim rastin e një krizet të mundshme kushtetuse, se në rast e zgjidheni me 74-75, situata është e thjesht. O fitojmë ata, në rastin konkret fitojmë ne, mbaroj, do presin ata 4 vjetë dhe do rëtë president, do vinë president që zdo të ketë në një mirë me. Në 2009 nuk ishte ka që thjesht situata, besoj e mba një mëndë që dritan prifti në djesë pas, do li dhe tha, që ose doktor Berisha ka nevoj për një vot, tha për të bërë qeverin, a është dhe vota ime. Dhe me thënë dhe kjo ka funksionuar. Sepse asa i se formon, asa ta se formon. Ishte kështu apo e? Po pra. E pra ishte 70 me 70, në regull. Dhe atere ishte thjesht. U bërë 71, u formua shumica në kuvënd dhe shkoj. Atere, e mbyllim këtë interpretim tua, një thot që në rrasë në një konflikti kushtetus kemi gjukatë kushtetuse, e cila ishte një nga krimet e fundit reformës të drejtësi, dhe kjo në qonë të diskutimi për reformën drejtësi. Ishte një nga krimet e fundit, ishte një prensioneve të sistemi drejtësis, dhe s'ka ndryshuar... Krimet plotësimet, atere. Bjëm të kërë formatimin. Formatimin saj. Kështu që kalëm... Jo, më ndoshtë në ndjesë, sepse ndoshtë anë nuk përdora termin e dur. Ashtë, nuk është institucion i ri, po formatimin saj. Kështu që kjo në qonë të këtë diskutimi që ju e keni kaj shumë për zemër, dhe që është, ju thoni, është... Reforma ndërisi. Shenjon karjerën ti me politike, reforma ndërisi. Kalëm i ndëpër e publicitare dhe rikëthemi për të folu më gjërësish
Shikues për këtë pjesë të tretë, presidenti i Republikës Ilir Meta ishte më herët në Kavaj, ku ka përdorur një gjuhë mjaft të ashpër në lidhje me atë ngjarje që zoti Fatmir Xhafa këtu në studio tha që nuk duhet të politizohet dhe të lënë autoritetet duan lënë të bëjnë punën e tyre. Presidenti ka paralajmëruar Edi Ramën se shqiptarët të bëjnë atë që s'të shkon mendja. Mirë, rikthehemi për bisedën tonë. Kemi lënë tek reforma drejtësi, por përpara se të kalojmë tek reforma drejtësi, paska folës i fortë i lagjes. Unë e kam, po të doni sinkronin, po do më thënë, kam një paralajmërim për kryeministrin, gjaku i fundit që derdhet për zgjedhje, sepse mbyllëm me presidentin Meta, më thënë drejtën, atëherë kur kaluam pjesën. Ti, jo kushtetutë që nuk nje, por ti nuk di as rregullat e shqiptarit, je vetëm shqipfolës. Shqiptarit po hyren në shtëpi, bën atë që s'të shkon mendja, ke çuar rrugaçet që të dënojnë opozitën në shtëpinë e tyre, ke lëshuar banditët në gjithë Shqipërinë. Thirri mendjes para se të jetë vonë, lëri qytetarët votojnë të lirë. Ti e dënove marrëveshjen e 5 qershorit, ke bërë qindra krime zgjedhore këtë ditë, mos kujto se Kavaja dhe Shqipëria mund të dënohen fundit citimit. Megjithë, e deshët plot dhe unë... Yes, kam një, jeshtë më dukë si fjallor të fortësh. A i thot që ju keni dërguar të fortët. Megjithatë, ty bëj një pyetje për para se futemi tek reforma në drejtësi. Folën pak për vështirësinë objektive që ka Fatmir Xhanfaj për të zgjedhur deputet. Vështirësia objektive është ai pragu i 10.000 votave sipër që duhet të marrë për të thyer Hersin, që përfaqëson 1/20 e votave që ka marrë për socialistin e Mirshat Maçmet. Do ta quaja kusht numerik. Kusht numerik. Okej, okay. Atëherë ti bëj një pyetje, sa e vështirë ose jo praktike është votimi në një fletë votimi me numra dhe jo me emra? Pra ju, unë e thash në fillim, keni atë spilën 23. Personalisht, do preferoja që aty të ishin emra dhe jo numra. Fatmir Xhafaj personalisht do preferonte emrat në një listë votimi dhe jo numrat. Jo numrat. Ashtu sikundër nuk e kam konsideruar zgjidhje të drejtë, edhe faktin që edhe në njësim vjet ku aplikohet votimi elektronik, në vend të emrave janë vendosur përsëri numrat, edhe megjithse kjo është një projekt pilot, që do thotë që është i ndryshëm nga fakti që votohet me fletë votimi. Po, pra në numërim në projektin pilot me votim në do të jenë gati të ngjashme. Mund të ishin emrat. Absolutisht, sakoj që është një projekt pilot, presupozon që edhe i gjithë sistemi do të ishte krejt. Nuk do të ishte barazinë zgjedhjes, domethënë që në atë zonë njerëzit shihnin emrin dhe në një zonë tjetër shihnin numrin. Sepse edhe aty për emrin votojnë, thjesht kanë vendosur numrin, por plus prandaj është projekt pilot. Kjo është projekt pilot. Okej, mund të dalë pak të ndryshme, nuk është fletë votimi. Se ndryshe atëherë po mirë, dakor, po kërkojmë edhe me qenë se ashtu të ketë edhe këtë matrikulimit, të ketë edhe këto certifikimin e fletë. Domethënë ju do ishit për emra, dakor, të mora përgjigjen, do ishit për emra. Sepse do ta bënte më të lehtë për ju, apo jo? Si për mua? Për Fatmir Xhafajin. Besoj që do ta bënte më të lehtë për zgjedhësit, sepse sa të lodheshin të lexoni një herë emrat dhe pastaj të shikoni numrat që i korrespondojnë emrit, do të kishin direkt emrin aty. Kjo është nga pikpamja se si do të ishte më mirë për shprehjen e vullnetit të zgjedhjeve. Nga pikpamja praktike, procedurale, ndoshta kjo me kuti është parë më arsyeshme për të pasur një fletë votimi më të përdorshëm. Dakor, një pyetje. Midis kësaj dhe kësaj, unë personalisht do zgjidhja këtë. Një pyetje kam të fundit që ka të bëjë me aktualitetin, le të quajmë politik, rajonal, ta quajmë si i vëmë, mund t'i vëmë çfarë do lejmë, duam. Një i protagonisti paftuar në këto zgjedhje, Aleksandar Vučić, thotë që Sali Berisha dhe mbrapa Lulzim Bashës qëndronë se Sali Berisha që janë për Shqipërinë e Madhe, por a nuk i bën kjo shërbim pikërisht Lulzim Bashës, Sali Berishës dhe ndoshta gjithë kampit opozitar, nëse shqiptarët perceptojnë që Edi Rama ka lart Aleksandar Vučić? Unë besoj që në base kujt dihet, Vučić për këtë e ka bërë që është i dakorsuar me opozitën për t'ia bërë të shërbim. Edhe thot më mirë këta se sa ky. Domethënë po bëhet një lojë rajonale, domethënë tani. Po pse mos mendojmë që Vučić? Po pse mos mendojmë që Vučić ta ketë të sinqert për shkak të afërsisë Lulzim Bashës me Po pse Vučić është kaj budalla që nuk e kupton? Me Albin Kurtin. Vučić nuk është, mendoni ju që është kaj budalla sa nuk e kupton se si përkthehet kjo në politikën shqiptare? Kjo do të ishte naivitet nga ne të dytë paktën dhe nga cili do që ka pakt më në këtë... Do më thënë Vučić më shtet? Po, jo më shtet, thjesht, po i bërë një diversion, si që ka bërë edhe shumë herë të tjera politikës shqiptare, cila rend dhe vrapon bastënive të Vučić. Dhe qëfar ndodhë, do ka 24 orë që mere me qëfar ka thënë Vučić në Beograd për Shqipëri. Po pëse mos merë, po pëse kur u morën me... Një sekund, kur u morën me
kryeministrin e Maqedonisë së Veriut, pse mos merr me Vučićin, i cili tha bëri thirrje për edhe ai ka shfaqur një opinion. Si nuk besoj që nuk besoj se vrapoi Partia Socialiste dhe thoshte faleminderit Zaev se do fitojmë zgjedhjet. Kurse këta thon faleminderit Vučić se do fitojmë zgjedhjet. Ja ky është ndryshimi. Dakor, po kur do ne tham Zaev u kryeministri i Maqedonisë së Veriut bëri një prononcim, askush nuk u mor me të. Ne nuk dolëm dhe thoshim një duartrokitje, broritje socialist se na dha zgjedhjet kryeministri i Maqedonisë së Veriut. Kurse këta kanë 24 orë që thon rrof Vučić se po na ndihmon në zgjedhje. Okay. Kur Zoran Zaevi dhe Edi Rama dolën në krah të Gjukanovićit, ai humbi zgjedhjet. Fakti që ju ka dalë Zoran Zaevi në krah, mos është tersi? Po këto janë si të ngatrosh mollët me qepët. Ok, e lëmë atëre mollën dhe qepën dhe futemi tek reforma në drejtësi. A ka dështuar reforma në drejtësi? Absolutisht, jo, përkundrazi. Atëre, po marrë një argument opozitës, që të kërkoj përgjigjen tuaj. Cili është argumenti që ka dalë vazhdimisht në kohë? Shkelja e afateve kushtetuse në ngritjen e institucioneve të drejtësisë, të cilat ishin parashikuar dhe po ashtu në natën e 22 korrikut, pra kishte hyrë mes, domethënë mëngjesi 22-shit, 21-22 kur u votua me 140 vota në parlament, ndryshimet kushtetuese të reformës drejtësik, duheshin 7 ligje me shumicë cilësuar. Vetëm ai për SPAK-un u votua nga majoranca, nga opozita, Partia Demokratike. Pastaj LSI-ja votoi edhe të tjerët. Thyerja e konsensusit për cilin ndërkombëtarët kishin dalë garant. A është dhe kjo dështim vetvete? Pra ju përmenda dy momente. Para për konsensusin, jo konsensus dhe vonesë në krimin e konsensusin nuk dalin garant ndërkombëtarët. Ndërkombëtarët e nxisin konsensus. Nga opozita thonë që kishin dalë garant. Tashti ndërkombëtarët e nxisin dhe e dëshirojnë dhe gjithmonë do ta bëjnë një gjë të tillë. Ajo që mua më çudit është fakti që pse bën një analizë ndryshe. Mm-hmm. Se pikërisht kjo opozita asaj kohë dhe opozita e sotme dhe opozita e nesërme votoi vetëm kushtetutën dhe ligjin për spakun dhe nuk votoi 6 ligjet e tjera. Pse? Sepse ishte nën presion dhe për të treguar në këtë rast nga pikpamja formale se ne e mbështesim dhe reforma në drejtësi, dhe nga ana tjetër, me veprimet që bëri, i vuri shkopin në rrota, dhe gjithë kjo vones është shkaktuar për shkak të qëndrimeve që destruktive që mbajti opozita. Të mos harrojmë që në momentin që do duhej të kalonte ligji, basi kaloi ligji vetimut, kjo opozita qoi ligjin në gjukatë kushtetuse. Ligji qoi edhe në Venecia, në Komision Venecia, dhe hëngri jo pak muaj, gjithë që shkaktoi efektin zinxhir. Pasandaj, kur do duhej që erdhi përgjigje nga Komisioni Venecia, vendosi gjykata kushtetuese, opozita u fut në çadër. Gjë që bëri që të shtyhej në kohë krijimi i komisioneve të vettingut, megjithëse kishte vendosur Komisioni Venecia. Dhe u desh marrveshja e majit të 2017 dhe një nga kushtet e asaj marrveshje ishte që opozita do të merrte pjesë në votimin e komisioneve të vetimut. Pra u detyrua me marrveshje të merrte pjesë në një proces ligjor siç ishte i nevojshëm, i domosdoshëm. Vonesa e të cilit shkaktoi efektin zinxhir të ardhjes në kohë vonesë të formimit të gjithë institucioneve të reja të sistemit të drejtësisë. Dhe kaq e thjeshtë është. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi dy herë të para që është mbledhur, ka një afat një vjeçar ai që duhet zgjidhë antarët e gjykatës së lartë dhe gjykatës kushtetuese. E them për televizionistët unë se ju e bë, domethënë. Ka problem. Dy herë të para nuk u mblodh, pavarësisht se u hodh shorti, sepse antarët e KED-s ose Këshillit të Emërimeve ishin të pavetuar. Po pikërisht për të arsye. Duhet të ishin të vetuar? Po patjetër. Normalisht për mua duhet të ishin të vetuar. Çështja pikë edhe ligji në vlerësimin tim ishte i qartë. Kishte dy pikpamje për të gjë. Njëra që ne e mbronim dhe e mbrojtëm fort deri në fund, dhe tjetrën që ju përmendët komisioni që e mbronte presidenti i Republikës. Ju keni përmendët Komisionin e Venecias. Mbaj mend që Komisioni i Venecias ju ka bërë juve një pyetje. Mua? Po. Domethënë në lidhje me
aftësinë e njerëzve po për t'ju përgjigjur kërkesës. A keni mjaftueshëm njerëz për t'ju përgjigjur? Dhe keni thënë po, keni dalë garant që ky vend ka mjaftueshëm njerëz për t'u angazhuar. Kujtoj që pati një problem shumë të madh për të mbledhur Këshillin e Lartë të prokurorisë sepse nuk përgjigjeshin nga shoqëria civile, KLP-ja. Jo, s'është e para njerë nuk është... Dhe shumë njerës, ju e keni thënë, nuk pranojnë të përgjigjen, ndoshta dhe për shkak të frikës presion jo, politik që ata janë... E para njerë që të thotë që s'ka mjaftushëm njerës, do thotë që duhet ketë aj shumë misione të reja, në krasime të shkuarën, sa që na mungoj njerëzit ashti. Ne kishim gjykatë kushtetuese me 9 antar, kemi gjykatë kushtetuese me 9 antar. Kishim gjykatë lartë me 19 antar, kemi gjykatë lartë me 19 antar në ligj. Nga pikpame. Pra 19 njerëz na duan përsëri. 19 kishim, 19 na duan. Kishim KLD-n me 9, e kemi me 11. Po. I vetmi institucion i ri pak a shumë KLG-ja. Është jo KLG-ja. KLG-ja është KLD-ja, po, KLP-ja. Është KLP-ja dhe inspektori i lartë i drejtësisë. Pra bëhet fjalë për një numër shumë të vogël njerëz. Nuk kanë ndryshuar as kushtet themelore, bazë të cilat kërkoheshin për të bërë antar gjykatës kushtetuese, për të bërë antar gjykatës lartë, për të bërë antar këshillit lartë drejtësisë etj. Ajo që ka ndryshuar, që s'po duan ta kuptojnë në këtë vend, po? Është fakti i mënyrës se si formohet pavarësia nga politika në formimin e institucioneve të reja të sistemit të drejtësisë. Nuk ka ndryshuar numri i njerëzve, nuk ka ndryshuar as kriteret për të shkuar njerëzit atje, po ka ndryshuar procedura e formimit të këtyre institucioneve. Deri dje këto institucione për të bërë antarë gjykatës lartë, e kam thënë edhe një herë tjetër, duhet të puthje fillimisht dorën e presidentit të Republikës, duhet t'i jepi atij besnikërinë tënde ndaj atij, pasaj mbasi të mbarojë punë me të, duhet gjejë edhe ca mbështetës në parlament që të provoni dhe ata virgjërinë, ndershmërinë, përkushtimin tënd ndaj asaj majorancës së radhës që të dilë gjyqtarin në gjykatë lartë, kurse sot këto nuk janë fare. Zgjidhesh në gjykatë lartë për shkak të karrierës në drejtësi dhe përmes zgjedhjeve që bëjnë institucionet e vetë drejtësisë. Jam shumë dakord. Pa pasur asnjë pikprerje me politikën. Dhe kjo është pavarësia reale dhe funksionale institucioneve të reja të drejtësisë. Dhe kjo është ndryshimi themelor që kemi sjell ne në këtë reformë. Kjo duhet vlerësuar. Kur është hedhur pasaja 3 ditë përpara, 3 ditë më mbrapa, unë nuk mendoj se është çështja që duhet të prekupoj. Mund të jetë, është padyshim, është një problem, por nuk short, është vetë problemi. Kur është hedhur shorti për KLD-n, po. Në më së një rast ka pasur një kandidaturë. Është ngritur si shqetësim, por ka qenë vetëm një person që në rast konkret nga prokuroria plotëson të kriteret ligjore. Dakor, keni të drejtë. Keni të drejtë sepse ne nuk e kishim menduar që gjithë ta njerëz që ishin në këto nivele kaj të larta do të ishin kaj të korruptuar. Nuk e kishim menduar. Tash që do na thoni, s'kemi qenë kaj të zgjuar sa të mendonin që kishim pasur kaj të korruptuar dhe kaj të përfshirë në afera? Po mirë, s'kemi qenë kaj. I kemi menduar më të pastër ata. Ja këtë e them, e pranoj unë këtë. Sot po e pranoj në studio. Ne nuk i kemi menduar që këta kanë qenë kaj shumë të korruptuar ose kaj shumë të përfshirë në veprimtari të tilla që i përbëjnë kusht për të mos qenë më pjesë e sistemit. Si e vlerëson ju qëndrimin e zotit Vorani në krye të KLD-s në momentin e dërgimit të radhës së emrave në presidencë dhe në parlament? Sepse qelloi pra për shkak të boshatisjes së gjykatës kushtetuese, qelloi që unë kam procesu bëj një koshëm. Po unë kam thënë pikpamjen time, koncepti i radhës është i domosdoshëm. Pra duhet ta kishë respektuar radhën. I duhet të respektoj në kuptimin në kuptimin e radhës, është i domosdoshëm për shkak të vakancave që krijohen në gjykatën kushtetuese. Jo, e respektoj. Ajo që ndodhi ishte që presidenti kërkoi që prishi ekuilibrin e gjithë procesit. Presidenti e prishi. Patjetër, edhe KD-ja nga anë e saj do duhej të kishte adaptuar një qasje pak më të gjerë në numrin e njerëzve që konkuronin. Nuk i dha të drejtë Komisioni i Venecës presidentit për mënyrën se si ishte sjell në raport me KD-n,
a nuk e shënjestroi Komisioni Venecias KED-n për mungesë transparencë në përzgjedhjen e emrave për mungesë. Edhe një Komisioni Venecias bëri procesin, Komisioni Venecias bëri disa vlerësime për situatën në cilën u zhvillua ngjarja dhe për fat të keq dhe më mendoj dhe për gabim të kuvendit u lidhën dy gjëra bashkë, shkarkimi dhe i kërkesa për shkarkim me KED-n. Dhe që e vuri në një situatë të veçantë, në një moment të veçantë gjykimi Komisionin e Venecias. Domethënë Komisioni i Venecias u impresionuar nga kërkesa për shkarkim. Besoj që po. Era parë që dëgjoj të artikuloni. Besoj që po. Sepse u lidhën padrejtisht. Nuk do ishin dy gjëra që nuk duhet të lidheshin në kërkesat e parashtruara. A interesante, kjo mirë si qëndrim që keni. Po mirë, pyetja që kam unë lidhe me vlerësimin që u bë zotit Vorani. Me cilin moment, sepse ju e njihni mirë zotin Vorani, me cilin moment të karrierës së tij lidhet të qenit kampioni antikorrupsionit? E njoh zotin Vorani. Nuk ju bëhet një pyetje të pacip politikisht pacip? Po prita, ta mbaroj këtë. Po, lidhje me këtë është. Kaq shumë i pacip të tregosh sot me? A është dekorimi për zotin Vorani deri i fundit që i bëhet Fatmir Xhafajt? Mua? Po. Çfarë lidhje ka midis dekorimit të Vorani dhe me? Sepse dosja e zotit Vorani, thon burimet saktuara që më kanë thënë, është përgatitur nga një nga njerëzit ambasadës amerikane që ka qenë të jetë implikuar në reformën drejtësi që ajo të bëj, nga ish zëvendës ambasadori Daniel Koski. Dhe kjo ishte, le themi, një vlerësim i përbashkët për punën e ju të dyve. Amerikën e shqiptarizojmë kaq shumë, me thëmë dhe në shfatkesi e madhe. Okay, atëherë më shpjegoni çfarë ishte. Është shumë fatkesi, se këtu ka, ky është një vend i konspiracioneve dhe e shohim Amerikën me sy të Ballkanit. Po kemi gabim të gjithë. Atëherë çfarë ishte vlerësimi për zotin Vorani? Besoj mbi të gjitha është vlerësim për të gjitha ata gjyqtar dhe prokuror që duke dalë nga u konfirmuar në funksionin, në detyrë si magistrat të rinj mbas këtij procesi vettingu për pikë së parë. Së dyti për kontributin e të gjitha tyre, gjyqtarëve dhe prokurorëve, nderim dhe respekt për kontributin e të gjithë gjyqtarëve dhe prokurorëve që ishin të angazhuar në këtë proces reformimi, dhe së treti në vlerësim të gjithë gjyqtarëve dhe prokurorëve të ndershëm të këtij vendi, sepse unë besoj që zoti Vorani nuk është i vetmi gjyqtar dhe prokurori ndershëm, i vetmi magjistrat i ndershëm në këtë vend. Natyrisht do të zgjidhej një dhe ata për simbolik, është vendimi i tyre, kanë zgjedhur zotin Vorani, i cili besoj duhet bëjmë dakord, është një gjyqtar i pakorruptuar. A ishte një mesazh në momentin kur ndodhi për Ilir Metën president për konfliktin që kishte me zotin Vorani? Po, nëse që në këtë studio po, nëse ka deklaruar që ai do shkojë në burg për shkelet kushtetuese që ka bërë. Nëse zoti Meta do të bëjë në këtë studio. Po, dakor, nëse zoti Meta ka vendosur të bëjë dhe policin dhe prokurorin, është çështë e tij. Nuk un kam këtu të bëj të njëjtin sjellje dhe të kem të njëjtin qasje për drejtsinë. Ishte si mesazh për të zoti dekorimin e zotit Vorani? Po varet si e kupton zoti Meta. Varet si e kupton zoti Meta. Pa mbështetjen e ambasadës amerikane, unë besoj që ata, domthonë Shtetet Bashkuara të Amerikës, kanë dashur të japin një mesazh në mbështetje të drejtësisë së re, në mbështetje të reformës në drejtësi dhe në mbështetje të gjithë atyre që kontribuojnë me integritet në sistemin e drejtësisë. Në këtë rast zgjodhën Vorani, mund të kishin zgjedhur dikë tjetër. Kjo për zotin Vorani ka shumë rësi, për ne të tjerët ka rësi fakti që zgjedhur një prej tyre dhe që ai shqiptar. Unë përmenda zëvendës ambasadorin Daniel Koski, publikisht ka qenë shumë i pranishëm ambasadorin Donald Lu, një sekund. Po, ata nuk kanë qenë publik, kanë qenë... Kanë profesus të presidentit Shtetit të Bashkuara, ambasadori... Unë ndaj po ju pyes, do më thënë me emra të përveçëm, po mos kishte qenë mbështetja e këtyre... Po, unë nuk e di nuk këtë gjëra, unë nuk jam brenda zyrës ambasadës. Edhe një herë. Unë jam po aq qytetar në raport me ambasadën sa qeni dhe ju. E kam një ta mbaroj, një sekondë lutem. E kam në lidhje me mbështetjen publike dhe praktike që ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës, misioni e UDAT-it, Euraliusit, delegacioni i Bashkimit Evropian, kohën kur drejtohej nga zonja Vlautin dhe sot nga zoti Soreka. Po mos ishin këta, do ishte bërë reforma ndrejtësi?
Së pari njerë të gjitha që më përmëndët janë përfajsus të... Bashkimit Europian Shërbet Bashkurën. Po, janë përfajsus, do thot që janë përqojnë pikpamjet dhe qëndrimin e shtetet bashkuara dhe bashkimit Europian bi qështje të caktuara të zhvillimit të demokracis dhe shtetit drejtës të shqipë. Dhe nasinë nuk kanë pasu qëndrime personale. Pesoj shumë naive të mendosh që janë, kam të mendosh që janë qëndrime personale. Po e po a thema tere, kam pasur rastin, kam pasur fatin të shohë vetë në tavolinë, kur ambasadori shtetet bashkura i kam parashtruar diçka, në 2-3 rastin, dhe më ka thënë të lutem, mi e ko, mi e mundësi, ta konsultoj, dhe me qënë se dita nuk fillon njësoj edhe në Washington, si në Tiranë nga pikpamja orare, do presësh orën e nevojshme që të kemi një përgjigje. Pra do thotë që... Konsultojmë departamentin e shtetit. Po është normale, është absurd dhe gjithë kjo çfarë kemi ngritur këtu është një... E shikojmë botën me sy tonë, duhet të fillojmë ta shikojmë vendin tonë me sy të standardeve. Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, a janë garant kësaj reforme? Po, padyshim që po, janë investuar fort. Dhe në mënyrë veçantë, në procesin e zbatimit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ambasada e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është duke luajtur një rol të rëndësishëm për të mbrojtur kushtet të çmërinë e këtij procesi. Jam shumë i bindur për këtë gjë dhe mund të jap argumenta shumë të qarta që gjë që është e dukshme edhe nga deklarimet e zonjës ambasadore që besoj se nuk janë thjesht deklarimet e saj, por janë deklarime nga deklarimet e saj të fundit që ju e keni vazhduar që reforma ndërtësie keni bër ripostim në Twitter, mos gaboj që reforma ndërtësie duhet të vazhdojë. Por dhe që këtu çdo shqiptar i çdo qytetar i këtij vendi që intereson zhvillimi i demokracisë dhe shtetit së drejtës është shumë interesuar për zhvillimin për çuarin deri në fund të reformës ndërtësie. Kjo s'ka pikë diskutimi. Kjo na çon në pyetjen tjetër logjike. Po. Se nuk po i bëja pyetjet pa një pa dashur të dalë. Jo. Në rast se ata janë mbështetës të reformës dhe garant të suksesit dhe vazhdimit të saj. Përse duhet që Fatmir Xhafaj dhe Partia Socialiste të qeverisin nesër? Dhe një. Se duhet ndajmë një gjë. Se kushdo që të vi, do kënë bëjmë Amerikanët. Duhet ndajmë një gjë. Ata janë garant nga pikpamja e angazhimit, e kontributit, dhe nga pikpamja e mardhënjeve që ndërtojnë me qeverin dhe me institucionet shqiptare. Dhe pra ta janë kushtet të pa negociushme, çështjet që lidhen me reformën ndërtësi. E kanë thënë qartë besoj. E kanë thënë qartë Bundestagu Gjerman, e kanë thënë qartë qeverit, disa nga qeverit e vëndeve kryesore, e kanë thënë qartë të antarët të bashkimit Europian, Gjermania, Franca, Italia, e njësër vëndesh tjera, Britania e madhe, e kanë thënë qartë Komisioni Europian, dhe por mbi të gjitha, e kanë thënë qartë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Departamenti Amerikan i Shtetit, autoritetet më të larta amerikane që janë shprehur për Shqipërinë dhe vetë ambasadoria e tyre në Tiranë këtë fakt. Dhe kjo nuk ka më vend për diskutim. Natyrisht, reformën drejtësi e artuan, e miratuan dhe do të zbatojnë shqiptarë. Dhe përgjegjësia është e shqiptarëve. Ajo që bëhet dallimi është që një pjesë e klasës politike shqiptare që nuk e ka këtë përgjegjshmëri, dhe nuk e ka këtë angazhim për kundrazi, është përpjekur në vijimësi që t'i vëri shkopin në rota, ta pengoj, ta deformoj reformën në drejtësi. Kurse një krah tjetër politik që është Partia Socialiste, jo vetëm që është iniciatorja e këtij projekti, jo vetëm që e ka mbështetur, jo vetëm që e ka miratuar, por është duke luftuar për ta çuar deri në fund me një mbështetje superaktive për aq sa i lejohet nga pikpamja kushtetuese dhe ligjore një qeverie të bëjë. Pyetja natyrshëm që lind kur ju dëgjoj juve të flisni kështu. Pra, po që se ju nuk jeni në pushtet, do mungoj vullneti për ta zbatuar nga pala kundështare. Po, përse të mos ta shoh nga krau tjetër që juve e keni akaparuar, e keni kapur reformën drejtësi. Po që ta kapësh reformën drejtësi, duhet të kesh mundësi ta kapësh reformën. Një gjithë nuk keni influencuar ju tek vettingu duke skualifikuar dhe duke lejuar të kalojnë njerëz të cilët. Mfal, të lutem. Që ta kapësh një gjë duhet të kesh mundësi. Se ju më përmendët zotin Vorani si një shqiptar pa korruptuar, po vetëm te rasti i zotit Vorani kishte një harresë në deklarimin e tij të pasurisë. Ju mund ta bëni dhe edhe ju si ata që përmendët, edhe prokurorin edhe gjyqtarin.
Unë jam, nuk jam këtu për të gjykuar rastet saktore. Unë jam këtu për të folur për fenomenin, jam këtu për folur për procesin. Rastet saktore nuk janë në tagrin tim, janë në tagrin e organeve të vettingut. Për fatin ton të mirë, dhe po e them për fatin ton të mirë, është që ajo për cilën unë insistova gjatë gjithë procesit të reformë në drejtësi, ka një struktur monitorimi dhe asistence ndërkombëtare gjithë procesit i vettingut, që e bën atë që tjetë me standarte dhe tjetë më i besueshëm dhe të ketë garanci. Kjo është një gjë fort e dukshme. Dhe kësisoj, ju takon atyre, ta vlerësojnë këtë proces. Dhe unë besoj fort të kata. Të ashti, sepse në gjithë të proces, mund të ketë raste të veçanta, që edhe mund të jetë gabuar, pa dyshim, gjykim këta ka që. Këta skualifikuan më shkruan dikush, Bledi Maksutin për pasurin e babajt në djerë. Unë se dikte. Qikon, edhe një të lutem. Unë këtë di, asë rastin nuk mund të flasë, asë për rastin e Zotit Maksuti, asë për rastin e Zotit Vorani. Nuk jam këtu për të gjykuar, asë për njëri, asë për tjetë. E para se minimalia, që të flasësh për një gjithë duhet ta njohësh. Unë nuk e njohë. Ju në qo se e meni ju për sipër, mund të flisti. Unë nuk mund të flasë për një gjithë që nuk njohë, sepse duhet të lezosh një dosje të tërë voluminoze, qo për njëri rast apo për rastin tjetë. E them dhe njëherë, që mund të ketë rastet veçanta që në gjykimit, qoftë në gjykimin tim apo në gjykimin e dikujt tjetër, nuk është vepruar në mënyrën e dur, qoftë kur janë mund të jenë konfirmuar, qoftë kur nuk janë konfirmuar si të tillë. Por e para, edhe gabime mund të ketë, dhe kjo është një gjë normale, është një gjë normale në gjithë të proces vlerësimi, pa dyshim mund të ketë të tilla raste edhe nuk mund ta mohoj, por këto janë raste aq sporadike, besoj, aq raste të veçanta sa nuk e prishin imazhin e atij procesi dhe nuk e prishin vërtetësinë e atij procesi dhe kredibilitetin e atij procesi. Partinë, pse keni se mund të ketë dakord. Se mund të ketë një apo dy raste, nuk mund të prishim gjithë. Dakord. Gjithë dhe nuk mund ta barazojmë me fenomenin. Për një plesh thot populli nuk do të djeg gjithë organin, e kuptova. Po, për një ose dy raste nuk do të hedhin poshtë reformën, thoni ju. Më falni një minutë edhe një herë. Si çdo që një tjetër njerëzor, ata edhe ata që gjykojnë atje mund të ketë në raste të veçanta gjykime subjektive. Por post faktit që ka një gjë të vërtet të madhe, aty kalohet po e quajun gati në tre shkallë. Së pari sepse është shkalla e parë që është komisioni posaçëm, është komisioneri dhe është komisioni monitorimit dhe është edhe KPA-ja, komisioni apelimit. Pra gati janë tre shkallë vlerësimi. Në qofse në tre shkallët vendoset në mënyrë të njëjtë, besoj arsyeja që të mendosh të kundërtën nuk duhet të ekzistojë. Këtë logjikë. Gjithsesi, edhe një herë po them, edhe një herë, në qofse mund të kemi 1, 2 apo 3 gabime, nuk mund të përgjithsojmë gjithë procesin. Se do të ishte e gabuar. Dakord. Do të ishte e gabuar. E kuptova. Pyetja logjike te ky dëgjoj të flisni. Pse kanë frikë ata? Kush? Opozita, nga reforma në drejtësi, dhe nuk keni frikë ju që keni 8 vjetë në pushtet. Kush ta që nuk? Frika është e njëtë për gjithë, pra ta që shkelin ligjin, se je në majorantë, se në pushtet, të gjithë kanë frikë kur shkelin ligjin, dhe duhet kënë frikë, dhe gjanëm derit, këtu është ndryshimi. Po përse nuk e duan ata reformë në drejtësi, dhe ju e doni? Ta them unë, këtu është ndryshimi, se deri dia as kush nuk ka pasur frikë. Te kjo drejtësi e re që po vjen, të gjithë po fillojnë të kenë frikë. Dhe kjo është gjë e mirë që të kesh frikë nga ligji. Besoj dhe ju keni frikë nga ligji dhe unë kam frikë nga ligji nëse, dhe pra dhe nuk është ke ligji. Dhe kjo është e thjeshtë fare. Pse ata, pse nuk e duan ata? Sepse ata duan që ta kenë pushtetin e drejtësisë një marionet, një instrument në funksion të pushtetit të tyre. Po ju pse doni? Sepse kemi një qasje tjetër, sepse kemi një vizion tjetër, sepse kemi përgjeshmërin dhe kemi kuptuar që nuk mund të vazhdojmë më kështu. Ka që ishte thjesht, ata kishin mundësi ta bënin këtë gjë. Mund falë një minutë se po më çuditni. Kjo Partia Demokratike ka qenë 2 herë në jo pak vjet në pushtet. Apo jo? Po. Nuk arriti dot të bënte kushtetutën, ishte kushtetutën e parë të këtij vendi mbas ndryshimit të sistemeve. Qëndroi deri në vitin 97 dhe qëndroi me dispozitat kryesore kushtetutë. Nuk bëri gjën më normale dhe atë ju e nisi ta dhe dështoi në një referendum spektakolar për shkak të qasjes që kishte me
kushtetutën e vendit. Autor kushtetutën. Jo, për të një sekond, një sekond. Fal, një autor, jo, autorët teknik të kushtetutës 94-s ishin të njëjtat autorë teknik që bën kushtetutën 98-s. Dhe njëri prej tyre, më fal, më ka thënë që kushtetuta 94-s është më mirë se 98-s. Po nuk e di çfarë ju kanë thënë juve. Unë e di që Pistaj populli, straja, po ja përmend emrin, sepse është një person. Mos spekulo, të lutem. Nuk spekuloj. Tu sepse Kristaj peshoj, Traja është një konstitucionalist i nderuar. Nuk besoj. Dhe unë kam. E di pse nuk e besoj? Pretendoj që kam ik. Sepse Kristaj Traja, të cilën unë do kisha dashur tashia në gjykatën kushtetuese të këtij vendi, Kristaj Traja ka qenë pjesë e procesit të hartimit të kushtetutës së 98-s. I njëti Kristaj. Prandaj po them pra. Nëse Kristaj që të dy kanë Kristaj që yt ka qenë mendon që është me 94-ën, Kristaj që im ka qenë në 98. Vlerësimet politike fundit, një sekond, vlerësimet politike nuk imponojnë, nuk ndikojnë. Të lutem. Ka pasur sugjerime në 98 për ta bërë Shqipërinë me dy dhoma bikameral parlamentin. Të lutem. Të lutem, çiko, këto le të kapim mbas asaj që është thelësor. Zgjedhja politike e një sistemi bëhet nga politika, s'bëhet as nga nderuari Kristaj Traja, as nga kushdo tjetër që ka qenë. Jo, jo, edhe një herë, para një herë e di pse është Partia Socialiste e një parti me vizion. Ma thoni. Sepse bëri një kushtetutë 98-ën dhe komisionin kushtetues nuk e mbajtën socialistët. Ja dhan zotit Goto me zotin Arben. Ishte kurajo politike. Arben Imami. Ishte kurajo politike. Vetëm Partia Socialiste mund ta bënte atë gjë. Ai ishte mirë në 98-s. Të lutem. Ai ishte mirë në 98-s. Po të lutem. Po të lutem, më dëgjotesh? Ai ishte mirë vetëm kaq po, apo ai ishte mirë? Kush? Kushtetuta 98-s. Absolutisht po. I ka qendruar kohës kushtetutës. Pse ndryshuat me 2008-ën atëherë? Një sekond. A më fal, pse eran dakord dy partitë? Ja pra, jo gjithmonë konsensuset e mëdha pjellin gjëra të mira. Edhe sa për dinin tuaj zotri, meqense më pyetët, hapeni arkivën tuaj dhe do të shihni se për një pjesë të atyre amendamenteve ky që keni përballë ka qenë kundër. E di. A u si e di ke? Po e di se. Sa do thot pikërisht sepse jam pjesë e Partisë Socialiste, që do thot që mund të jesh në Partinë Socialiste, mund të kesh dhe një mendim të ndryshëm nga vendimarrja politike edhe nga ai konsensus i madh, po le të mos i kthehemi kësaj. Le të mos i kthehemi kësaj. Për t'ju dhënë kredite për të kaluar, ju keni thënë, unë nuk jam deputet rreshti, këtë e keni deklaruar. Kushtetutën, jo, jo, minutë, të lutem tash. Do më lejosh, am dhe kom jep kundër ke mori. Tash ti un po them, pse është Partia Socialiste? Sepse në 98-ën Partia Demokratike ju largua pikërisht sa reformat më dha. Nuk mori pjesë. E bojkotoi Partia Demokratike. Dakor? Po. Partia Demokratike nga 2005 deri në 2013 ishte 8 vjet në pushtet. Pse nuk e ndërmori Partia Demokratike një reformë për reformimin e sistemit drejtësisë, kur të gjithë faktorët, vendas dhe ndërkombëtar në mënyrë konsistente theksonin batakun ku ishte katandisur sistemi edhe për shkak të shkollës së famshme të plepave në Durrës ku për 6 muaj i bën gjyqtar. Dakor? Pse nuk reflektoi Partia Demokratike dhe të merrte një reformë tillë? Po jo, po i them dhe një gjë, që s'e kam thënë asnjëherë publikisht. Edhe kur ja propozuam ne në 2007-ën dhe në 2010-ën, në një negociat të fshet, jo publike, që kemi bërë ne me Partinë Demokratike në atë periudhë, nuk e ka pranuar iden e një reforme të përbashkët kushtetuese për reformimin e sistemit të drejtësisë. Kush ishin aktorët interlokutorët? Unë nga Partia Socialiste, Arben Imami nga Partia Demokratike. Okay. Dhe ka dështuar, sepse nuk e ka pranuar Partia Demokratike këtë propozim ton për 5 reforma të mëdha. Ka qenë do ta shpëtonte Shqipërinë, do ta kishte nxjerr këtë vend nga tranzicioni Partia Demokratike, po nuk e kishte këtë vullnet Partia Demokratike dhe Sali Berisha në atë periudhë. Dhe këto janë fakte. Po jo vetëm kaq, në 2010-ën, ky që ke këtu, si pjesë e Partisë Socialiste, me kryetarët Edi Ramën, me Vasili Kajusin dhe një sër kolegësh të tjerë, i kemi propozuar Partisë Demokratike paktin kombëtar për reformimin e drejtësisë. Dhe kemi propozuar amendamente kushtetuese të ngjashme me ato që janë sot përgjithsisht për reformimin e drejtësisë. Rrëzoi dhe paktin, rrëzoi dhe amendamentet kushtetuese. U tall në sallën e parlamentit Sali Berisha me atë paketë kushtetuese. E humbi shancin historik. Dhe ne kjo çfarë tregon kjo? Që Partia Socialiste në opozit dhe kishte shpirt reformator me gjithse, po jepte në një kuptim mund të jepte kredite elektorale parës tjetër. Po Partia Socialiste ne nuk pam këtu, pam atje, pam për interesat e qytetarë. Dhe kjo është për të vlerësuar. Ja prapë se
do na votojnë në shqiptar. Këto janë dy dallimet e mëdha, sepse edhe ata ishin opozita shtik kur ne ishim në pushtet dhe morën reformën drejtësi, dhe çfarë nuk bën duke na gjuajtur me të gjitha goditjet e mundshme, qoftë politike, qoftë institucionale, qoftë personale, që të mos bëjë reforma drejtësi. Ne ishim në opozitë dhe u propozuam reformën drejtësi. Ata ishin në opozitë dhe në mënyrë destruktive synuan ta pengonin reformën drejtësi. Ja, këto janë dy forcat politike. Pse janë dy forcat politike? Nuk kam gjë me Partinë Demokratike. Po ata që kërkojnë të jenë përsëri në pushtet dhe të që kërkojnë përsëri dhe që flasin për demokracinë dhe shtetin e drejtës, janë të njëjtët këta, edhe kur ishin në pushtet, edhe kur ishin në opozitë, fatkeqësisht. Prandaj ata nuk mund të jenë përsëri në 2021-shin të rikthehen, sepse kanë të njëjtin mentalitet. A, nëse aty vjen dhe duhet të vi me këtë humbje një gjeneratë e re që mendon ndryshe, mendi hapur, që para pushtetit vë shtetin, bujrum kanë radhën dhe letë vinë kur ta gjykojnë shqiptarët. A sabotoi Partia Socialiste integrimin evropian të vendit me refuzimin e saj për të miratuar tri ligje që ishin rregulloria e parlamentit, ngritja e kolegjit administrativ të gjykatës lart edhe ligjin e punësit civil. Tre ligje që nuk ishte çështje. Në kohën kur kishit një sekond komisioner një njerëz të familjes socialdemokrate si Stefan Fylle. Nuk ishte çështje tre ligjesh. Besoj unë ju më folët për altruizmin politik të Partisë Socialiste. Atëherë po jam fakte. Po ju hapni arkivat tuaj më zotëri. Edhe ky zotëri, ju nuk jeni gazetar pa memori. Edhe ky zotëri është fakt për këshillin e qarkut që kaluan bllokua tre ligje. Tre ligje që po ti mendosh çfarë ishin në punësi civil që duaj se e kemi. Duaj, më duaj. Po gjykata administrative po pse i bllokuat? Po sepse i bllokuam, nuk i bllokuam, po kërkuam një qasje ndryshe nga ata që ishin. Një qasje ndryshe po, për këshillin e qarkut të Fierit. Jo vetëm për këshillin e qarkut, por edhe për ligjet që ishin aty. Okej, okay, mirë. Dhe praktikisht ligjet u ribën nga e para, besoj. Unë nuk besoj tek altruizmi politik i forcave politike. Ja, më fal, lutem. Si... Ju mund mos besoni, po këto janë vërteta historike. Dakor. Më fal, a ka ekzistuar në 2010-ën një projekt joni për pakti kombëtar për reformën drejtësi? A kanë ekzistuar një paketë ndryshimesh kushtetuese gjithashtu të rrëzuar nga Partia Demokratike? Po sa ndryshime pësuan projektet për reformën në drejtësi nga Komisioni i Venecias nga momenti original kur BKO-ja do të ishte pjesë e ministrisë. Seriozisht e keni besuar të? Seriozisht e keni besuar të gjë? Në projektet e para. Seriozisht e keni besuar të gjë? Ju ka digitalizuar qytetarët digjital. Po, absolutisht po. Nuk ka pasur kurrë një projekt që të ketë shkuar në Komisionin e Venecias që BKO-ja ishte pjesë e qeverisë. Kurrë. Gënjeshtër. Ma gjeni këtë projekt. Okej. Okay. Tani ato kanë qenë pjesë diskutimesh në kohë kur ishin projekte. Ju sapo më cituat 10 rathënie që pas kam thënë, ke thënë kështu dhe unë u përgjigja, besoj. Oh. Shpresoj të kem qenë koherent dhe besoj që jam koherent me atë çfarë kam thënë në vimësi. Por gjithsesi, meqense me këtë rast kur bëhet 20 e ca vlerësime për çfarë kam thënë dije, me këtë çfarë po them sot, më bëni edhe këtë tjetrin. Dhe shiheni, hapeni dhe gjeni projektin që ka shkuar në Komisionin e Venecias. Dhe nuk ka qenë asnjë rast BK-ja pjesë ekzekutive. Nuk ka qenë pjesë ekzekutive. Absolutisht jo. Një pyetje tek aktualiteti. Ambasadori Yuri Kim ka dhënë një intervistë që është komentuar shumë, ku ka thënë, nëse doni ndryshimin, votoni për ndryshim, nëse doni kriminal, votoni për kriminal. Si lexoni ju këtë? E para një besoj unë që më mirë se sa e ka sqaruar vetë ambasadori, nuk kam, sepse është detyruar. Me atë tyt më brava. Po, patjetër. E di si ngjan ajo? Ajo ngjan. Sigur thash në çomang ballit, do pastaj të japin një 5 lekë, thën mbaj këtë 5 lekshin tu të heqësh xhungën që dolin ballit. Dakor, ju doni ta shihni përsëri edhe ambasadoren sipas pëlqimeve dhe parapëlqimeve elektorale. Po ambasadori, unë besoj që i përket një shteti miksi që janë Shtetet e Bashkuara, një aliat strategjik për ne siç janë Shtetet e Bashkuara, e cila nuk udhëqet nga emocionet elektorale të vendit ku ushtron detyrën. Tashti leti përmbajmë se ambasadori po thot për ndryshimin dhe po flet për të zgjedhur njerëz. Ka një drejtë, do zgjidhen njerëz. Ambasadori ka bërë një thirrje fare normale. Zgjidhni njerëzit që ju pëlqejnë. Po zgjidhni njerëz kriminal. Kur kanë parasysh ka kriminal, ka parasysh të korruptuarë të gjithë. Ka një mori kandidat, ka thënë, bëni zgjedhjen e duhur. Dhe shqiptarët në 25 prill të 2021-shit kanë një shans të ri, kanë një vlerë të dy fish të votës, të votojnë partitë
të votojnë me kandidatët. Dhe ajo thirrja e një e përfaqësuese së një vendi mik, partneri strategjik siç është edhe Bashkuara, është zgjidhni kandidatët më të mirë, ata që mund t'ju përfaqësojnë densisht në parlament. Pik, çfarë ka këtu për të? Nuk ka asgjë, thjesht unë e mora sepse zonja ambasadore. Pastaj u ngrit dikush se kapi fjalën ndryshim. Po pse mos ndryshimi me Lulzim Bashën e signifikoni ju? Pse mendoni ju që Lulzim Basha është ndryshimi në këtë vend? Ka filluar po domun me këngën e Skorpion Save Unë Dof Change, po nesër se po bëj pak humor. Tani, mirë. Tani. Mirë, me këtë do ta sidh ndryshimin. Dakor. Nëse doni kriminal voto. Bëjmë betejën e këngëve në këtë vend edhe jemi. Pse ndryshimi e Lulzim Bash? Çfarë do sidh ndryshim Lulzim Bash? A mund të më thuash çfarë ka bërë në jetë Lulzim Basha që them unë që meqense ka bërë një gjë dje do bëjë një gjë sot. Jemi këtu për të folur për ju, po jo për zotin Basha. Mund të vazhdoj. Okay, dakor, meqense po flisim për mua dhe ju po flisni për gjithësinë, edhe unë thash them edhe unë një gjë nga nëse doni ndryshim votoni ndryshimin, nëse doni kriminal votoni kriminal, fundi citimit asaj që thot zonja Juri Kim. Atëherë, juve keni thënë diku që unë nuk jam deputet rreshti. Kam pasur dhe më herët debate me Edi Ramën për listën e kandidatëve dhe keni përmendur vitet. Burimet më thonë se në 2013-ën ju dhe Mimi Godeli, që ishte drejtues e qarkut në Lezhë, keni pasur një debat me kryetarin e partisë Edi Rama për ta shtuquetrin numrin 3 në listë. Madje mes jush nuk i përmendit as emrin dhe thonit kryetar mos ta vëm se po na thon njerëzit në bazë ç'po vëm numrin 3. Jo, mos e merrni me. E para është vërtet që mund të kem pas debate dhe unë këtë e kam thënë publikisht edhe në 2009-ën dhe në 2013-ën dhe her pas here un kam pas debate numrin 3 listë dhe besoj që kjo e kundërta do të ishte e dëmshme, mos kishte debate dhe kjo nuk i bën kjo i bën der edhe Partisë Socialiste, edhe forumeve të partisë. Atëherë, duke qenë që numri 3 i listës Lezës 2013-s ishte subjekt i ligjit dekriminalizimit. Jo, jo, edhe një nuk e para një. E para nuk mbaj mend të bër ky lloj debati me numra. Ju ngatroni numrat që janë për deputet tashti me ju tashti kjo e tanishme. Asemi nuk ja përmendim, i thonit numri 3. Tani një sekond, ju lutem. Dakor, nuk është shumë i përmendur emri atëherë. Unë se mbaj mend të debat. A keni qenë partia që keni vënë më shumë njerëz subjekt ligjit dekriminalizimit? Pse? U mendoj që pa dyshim që... Orë, unë i thash diçka që Fatmir Xhafën e nderon në raport me mesjellë dhe politike të partisë. Mua më nderon... Po problemi është që... Mua më, edhe njerë, mua më nderon gjërat kur citohen sakt. Dhe unë s'ka nevoj, janë vetë këtu. Problemi është që Fatmir Xhafaj sot me Mimi Godeli nuk janë të sigurt në listën e Tiranës. Ky është një fakt publik. Edhe njerë, sigurin e listës nuk e përcakton renditja, e përcakton vote qytetarë. Sigurin e listës e përcakton vota e qytetarëve në 25 prill. Kjo ishte lista e partisë, lista e kryetarëve, edhe për PS-n, edhe për PD-n, për gjitha subjektet që janë. Për këtë bien këmbanat kur ambasadorja thotë qoftë doni votoni kriminal, qoftë doni ndryshimin, votoni ndryshimin. Partia juaj ka pasur më shumë persona të subjektet ligjit dekriminalizimit? Jo, më të gjithë partitë kanë pasur. Të gjithë kanë pasur. Absolutisht kanë pasur. Në momentin që kanë një nuk ka rëndësi nëse kanë apo kanë 10. Ky ka po çrëndsi ka. Çrëndsi ka në një godë ujë nëse Odhe një pikë kafe. Një pikë kafe. Ose qumësh, po. Dakor. Kafe më shumë se. Qumësh të, po një boj, një pikë boj, në një gotë ujë, po edhe një pikë boj, gjithë uji gjurë në boj s'do marrin. I nderuar, keni qenë ministri i brendshëm kur keni filluar vetëmikun policisë si proces, i cili ka vazhduar shtyrë, kanë shkuar në ligji me ndryshime dhe presidenti i Republikës më të fundit e refuzoi. Pyeta që kam unë, mos merrem me presidentin se boll humorëm. Ndoshta ka zënë lemza atje ku është. Pyetja kam ka të me institucionin thash, me individin. Me institucionin, po tash ai është presidenti i Republikës dhe është aktiv në këtë moment. Pyetja që kam është me vetingun policisë, pse nuk mbaroi? Pse nuk ka mbaruar sot që flasim vetingun policisë? Nuk e kam. Nis me juaja. Që unë e para një vetingun policisë nuk ka qenë qëllim, në qëllim nuk ka qenë i ngjashëm me vetingun në sistemin e drejtësisë. Sepse nuk kanë të njëjtën ngjashmëri, edhe nga çdo pikpamje e strukturat e policisë shtetit me strukturën e pushtetit gjyqësor. Dhe nuk ka sesi të kenë të njëjtat qëllime dhe nuk kanë të njëjtin ngarkesë. Policët e thjeshtë me gjyqtarët dhe prokurorët në këtë vend. Biles besueshmëria për policinë ka qenë gjithmonë shumë herë më e lartë se besueshmëria për gjyqtarë dhe prokurorë në sondazhet e opinionit publik. Dhe këtë duhet ta pranoj. Ajo qëllimi i im ishte për të përmbushur një për të përmbyllur një trekëndësh. Pra sa kohë që ti ke gjyqtar
dhe prokuror të vetuar, mirë është ta vetosh dhe trupën policore dhe jo më shumë nga pikpamja e vlerësimit të atij që është, sesa për të vendosur një standard për mëtej, që e kanë të gjithë policit e botës, që do t'i bënte edhe trupën policore më të qëndrushme për balë presioneve dhe ndryshimeve politike. Fatkeqësisht. A është për presion politik që s'ka mbaruar? Fatkeqësisht. Për ta përdorur policin ky ishte një projekt, ky ishte një projekt që nuk e kisha vetëm në atë moment me shumë zemër, e kishte prisë vërtet dhe kryeministri, arriti deri dhe kancelaria Merkel t'i referohet këtij projekti në një takim të kryeministrit me të në Berlin, duke konsideruar një gjë të rëndësishme dhe të domosdoshme për shkak të një disa përvoja jo pozitive që ata kishin pasur në bashkëpunimin me policitë e dy vendeve. Dhe kjo do të ishte, edhe mua më erdhi në një kuptim, më erdhi keq që ishte kjo referim, por në një kuptim më erdhi mirë, sepse do thotë që tregonte vizionin e qartë, drejtsinë e ati hapi që ne kishim hedhur. Pra, sepse Fatmir Xhafa kishte vizion, kishte hap të drejtë. Fakti që partia në cilën Fatmir Xhafa dhe qeveria nuk e vazhdoi dhe nuk e mbaroi majoritetin. Qeveria miratoi, se si ishte vetëm. Unë ndora ligj nga xhepi. E miratoi qeveria, miratoi parlament. Mos i ikën thelbit pyetje. Mendoj që nuk ishte një gjë mirë që nuk i shkoi deri në fund atij projekti. Dhe pasojat do të A mund të përdoret kjo për presion politik ndaj policëve? Nuk e besoj. Jo. Thjesht është një vonesë në kohë. Edhe varet nga mënyra se si do të realizohet në vit. Por është e domosdoshme, edhe një e kanë të gjitha policitë e botës. E kanë një standard për të pasur një polici me integritet. Por nga ana tjetër e kanë të domosdoshme për t'u dhënë edhe besueshmëri strukturës së policisë, por kryesore për t'u dhënë garanci qëndrueshmërie pavarësisht ndryshimit të kajeve politike në pushtet. Dhe kjo do të ishte një gjë shumë e mirë për të ardhmen e policisë. Kemi mbritur në fund. Dhe duhet të shpreh respekt për policinë. Unë kam punuar një atë periudhë prej rreth afërsisht 2 vjetësh në funksion e ministrit brendshëm. Nuk e kam njohur më parë policinë, por sot them që është struktura që punon në kushte jashtëzakonisht të vështira. Dhe që meriton shumë të tepër mbështetje se që i kemi dhënë, i janë dhënë jo pak në këto vite, po meriton shumë të tepër edhe nga pikpamje financiare, edhe nga pikpamje mbështetjes materiale, qoftë individuale, qoftë për pajisjen e saj me mjetet e nevojshme, por mbi të gjitha meriton më shumë për kraje dhe besim dhe duhet të largohet, politika duhet të largohet nga dhuna e intimidimit dhe e shantazhimit të policisë. Për ta mbyllur, sepse policia është e të gjithëve. Policia është e qytetarit, policia nuk është e pushtetit. Për ta mbyllur, dikush që më ka bërë një vizatim tuaj herët shumë, ka thënë ai ishte një përdori termin burokrat, por jo në sensin e keq të fjalës burokrat. Ishte një burokrat. Burokracia është një element i rëndësishëm i një shteti serioz. Po, sepse tregon që vëhallkat funksionojnë dhe një shtet me burokraci të konsoliduar mund të funksionojë pa qeveri si Belgjika për shumë kohë. Pa burokraci nuk ka. Domethënë nuk ma kapët me konotacion të keq sepse edhe personi. Jo, ishte një burokrat i mirëfill thonte, më ka thënë, shkonte i pari dhe i fundit fikte dritën nga selia e Partisë Socialiste. Pyetja e parafundit, sa të tillë ka mbetur sot në Partinë Socialiste? Shiko, Partia Socialiste ka fatin që të ketë një kombinim të mirë të tre gjeneratave. Dhe unë shpresoj dhe me sa shoh që edhe gjenerata e re që po vjen ka ndërta individ që dëshirojnë jo thjesht të bëhen deputet, të bëhen ministra apo zyrtar, por para së gjithash duhen të bëhen socialist. Sepse e kam thënë edhe një herë po e përsëris prapë, mund të bëjnë deputet, mund të bëjnë ministër, por nuk të bëjnë dot socialist. Socialist duhet bësh vetë. Nuk është se lind socialist. Absolutisht, socialist bësh. Socialist bësh, dakord? Dhe që të bësh socialist, duhet të kesh disa vlerat veçantë. Okej, dhe e fundit fare, nëse juve arrini të zgjidheni për ta mbyllur për atje ku nisëm tek betejë Fatmir Xhafa, betejë ime thoni ju, atëre për ta mbyllur me këtë, nëse ju zgjidheni deputet, sepse votojnë numrin 23 tek rreshti 12 i listës i fletës votimit për Tiranën. Po, duhet votojnë numrin 12, duhet vënë 1+, dhe pastaj duhet të shkojnë të gjejnë numrin 23
dhe vendosi një plus. Dhe 23-shi është. Kjo e vështirëson fakt ju po të kërcen me emër të 23-shi është Fatmir Xhapi. Në rase... Dhe nëse më votojnë mua, duhet dinë që kanë votuar një përgjithësi më shumë për ballë tyre. Do të tregonte kjo se sistemi ka vërtet lista të hapura dhe nëse kjo nuk do të ndodhte do tregonte që u bë çmos që sistemi të ishte sa më i mbyllur, ishte një listë kryetarit. Unë besoj që në zgjedhjet e 25 prillit do të dëshmojmë pjekurinë e qytetarit shqiptar për të ditë për të vlerësuar fuqinë e votës së tij, qoftë në zgjedhjen e forcës politike, qoftë në zgjedhjen e kandidatëve të partive politike që janë përfshirë në listat përkasë. Dhe njerëzit do të votojnë aty jo për numrin, por për personin dhe unë shpresoj që të votojnë me shumë përgjegjësi për njerëz me integritet, për të çuar njerëz me integritet nga të gjitha forcat politike në parlament. Fatmir Xhafaj, shumë faleminderit që ishim bashkë, po ju them jo suksese, se sukses do të ishte me pak ansi, po ju them kurajo në betejën tuaj. Është më neutrale. Faleminderit. Edhe një vot plus po ma dhat për numrin 23. Do ta vlerësoja. Të nderuar, nuk e dini se ka vajtur rrada njerëz që kërkojnë votën. Në rast se do të divulgoja votën time, do të isha i pabesueshëm në këtë pozicion që kam. Besoj ju. Gjithsesi edhe ju jeni qytetar. Bëni një vlerësim dhe vendosni se si e dëshironi ju ta keni një deputet. Dëshironi të keni një karton apo një person. Po vendoset të keni një person, mund të më zgjidhni mua një nga ata shumë persona që janë atje. Vlerësoj që erdhët sot këtu. Dhe kishit ju merak se nëse do të mbanim, do të bisedim për një orë gjysmë, kemi vajtur gati 2 orë që jemi bashkë. Patyshim ishte një bisedë që shkoi dhe rrodhi pa u kuptuar. Shumë faleminderit. Nderuar televizionistë, duke falendëruar zotin Fatmir Xhafaj, ju kujtoj se log vjen sërish nesër. Deri atëherë bashkë mirupafshim, por ju kujtoj të qëndroni në shoqërinë e ABC-s për zhvillimet më të fundit. Kujtoj që kemi pasur një ngjarje në Kavajë dhe kemi pasur në fillim programit një lidhje me kolegun tonë nga Durrës, Elonin dhe Musajin, personi që ka plagosur një qytetar pranë zyrës së partisë së shtabit, Partisë Demokratike në Kavajë, është arrestuar. Kemi pasur deklarata nga Partia Demokratike, fillimisht deputetja kandidatja për deputete Grida Duma, më pas kryetari i partisë Lulzim Basha, kryeministri ka reaguar, Ilir Meta ka shkuar direkt në Kavaj, për gjitha këto që ndroni, pas pak çastesh me edicionin informativ të UNABC. Faleminderit për vëmendjen, bashkë mirëpafshim nesër.